Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vendjen e interesit të përgjithshëm mbi internet. Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmue s'ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurm në skutat e thella të kujtimeve, duke sjell në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoqe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirë mbroma, do të qëndrojmë sonde në vitin 1981, por ngjarja më e rëndësishme ndodh pikërisht në dhjetor të atij viti, kur kryeministri i vendit Mehmet Shehu gjendet në dhomën e tij, në shtëpinë e tij, aty ku dikur quhej bloku i udhëheqësve, në rrethanat e një vetvrasjeje, gjë që mbetet ende mister. Njoftim i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, Presidiumit të Kuvendit Popullor të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, Këshillit të Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Komiteti Qendror i Partisë së Punës së Shqipërisë, Presidiumi i Kuvendit Popullor i Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë dhe Këshilli i Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë njoftojnë Senatën duke u gdhirr 18 dhjetor 1981 në një moment krize nervore. Shoku Mehmet Shehu, antar i Byrosë Politike të Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë dhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, vrau veten. Komiteti Qendror i Partisë së Punës së Shqipërisë, Presidiumi i Kuvendit Popullor të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, Këshilli i Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Tëftuar sonte në histori me zhurmues, kam zotin Ali Çeno, ish trupëroja personale e kryeministrit asaj kohe Mehmet Shehut. Gjithashtu, zonja Jeta Çeno, bashkëshortja e Ali Çenos. Nuk do të qëndrojmë në ngjarjen e asaj nate, por unë dua të qëndrojmë në ngjarjet e atij viti. Në fundin e vitit 1981 ka pasur disa ngjarje politike, si që ishte 20 vjetori partisë, kongresi, inaugurimi i muzeut kombëtar. A ndiej kryeministri paksa i mënjanuar nga udhëheqja politike? Ç'është e drejta, edhe ne na bënte shumë përshtypje mënyra dhe trajtimi i asaj situate që ju përmendet, si në kongresin, si në mbledhjen e konferencën e partisë, Mehmeti
pothuajse ishte plotësisht i minjanuar. Dhe jo vetëm nga i madhi fare, por edhe nga të tjerët, sepse si shoshte i pari, bëshin gjithë të tjerët. Edhe ne na binte në sy, me të drejtën, edhe vetë ai ishte jashtë mase i shqetësuar. Nuk e shprehte kështu me gojë, më vonë pasaj e shprehu, por reflektimi, mënyra e sjelljes, qëndrimi dhe qëndrimi të gjithë antarëve të byros, ka shikti, binte në sy shumë që diçka më vonë do ndodhte. Shkaku ishte fejesa, por fejesa ishte bërë ndërkohë, apo jo? Po, fejesën e morën si shkak. Fejesa ishte një familje tradicionale tiranëse, familje shumë e mirë. Familja e Turdive. E familja e Turdive. Dhe vetë Enveri dhe Nexhmia plus të tjerët erdhen dhe e uruan për fejesën e djalit, kur mas një muaj, dy muaj, kjo, as i muaj, jo, dhan urdhër që të prishet fejesa sepse është familje deklasuar. Familje me biografi të keqe. Dhe Mehmeti i ka thonë tekstualisht kështu, si ka mundësi një profesor i nderuar, i respektuar, të jetë i deklasuar. Bile unë kam nderin, tha, që ka marë vajzen e profesor Turdiut. Me juve, a shprehur Mehmet Shehu lidhur me këtë shqetësim që kishte për fejesën e të birit? Po, edhe kur Mehmeti vendosi, si mas trysnis që pësuan nga antarët e byros dhe nga i madhi fare, Mehmeti vendosi që këte fejes ta prishi. Dhe shprehimisht më është drejtuar mua në oborin e shtëpisë. Ali, kësa i thonë, tha, që të hysh në ndjenjat e fëmisë dhe të prishesh ndjenjën e fëmisë. U detyrova, tha, që edhe unë, tha, ta prish fejesën. Por, në ajo dashurie madhe që kishte për atë vajzë, ishte problemi që, tha, unë, tha, nuk kam, tha, burnin, tha, ta prish fejesën në shpinë time, tha. A mundet që fejesa të prishet në shpinë tënde, tha, nuk mund të adurojë, tha. Dhe ndarja përfundimtare e çiftit u bë në shpinë time ke Avni Rustemi. Ato dy ore ca që nejten të këshpia jonë, unë mora dhe doktorin që thash, ndinja janë këto, edhe mund t'i bjene të fikën e gjësen. Mjekun e familjes. Familjes me meti. Ato, vetëm dy orë duke qarë ka nejtë me njëri tjetrin. Dhe aty e ndarë përfundimisht. Edhe e kam marë vajzën, e kam që deri tek shtëpia e vetë, aty afër përballë klinikës, që është klinika e qytetit, poliklinika e madhe, ku është një pallat që ka mbetur ashtu me këmb pa u ndërtuar, aty ka pas shtëpinën. Dhe kur e çova ke porta, pa e priste Turdiu, profesori, dhe mushi syt me lotë. Më kapi, më përqafoi, tha Ali, tha faleminderit shumë, tha, për respektin që ke treguar kashinesh. Në atë ko, ishin forcuar shumë pozitat e Ramiz Alis, sepse në kongres a ishte zgjedhur sekretar i Komitetit Qëndror të partisë. Deri në atë ko, mendoj që Ramizi ishte një njeri me prirje paksa liberale. Por, a i në mbledhjen që bëri byroja, propozoj që Mehmet Shehut t'i hiqet vretje e rënd në libresë. Si shpërgojt? E vërtet është. Edhe është nërit i vetëmi njeri që bëri këtë propozim Ramiz Alia ka qenë, që në emër të byros politike, në emër të partijëse, ku ta dihun e tjere me ratha, unë tha i propozoj, tha, byros politike dhe komitetit qëndror, tha, që t'i japim një vretje me shënim në kartë e regjistrimit qokut Mehmet. A mund të mendohet që ka qenë një rivalitet mes dy figurave kryesore në atë periudhë, mes Ramizit dhe Mehmet Shehut? Pa tjetër, kjo, bile kjo, ishte baza. Sepse dijesh që fill mas dekes Enverit, pushtetin e merte Mehmeti. Dhe gjithë tarafi i atyre dojshin që zëvendësi i Enverit jetë Ramizi. Dhe kjo ishte gjithë qëllimi që
e sheshuan Mehmetin. Ti mas metes, po. Mas metesh pushtetin dorë Mehmetit, po të metesh në dorë të Ramizit. Sepse edhe lidhjet e tyre nëpërmjet familjeve, që ishte bërë ndonjë krushi ndërkohë, ishin bërë krushtira. Po marrëdhëniet me Kadrias Biun në këtë kohë si kanë qenë? Shumë korrekte. Ju keni qenë prezent në një situatë paksa delikate mes Fiqeretes dhe Mehmetit, kur ata ndodheshin në shtëpinë e pritjes dhe kanë dyshuar që telefoni i tyre përgjohej. Mund të na e kujtoni këtë situatë? Kjo është mos e vërtetë. Më kujtohet një rast kur më thret Mehmeti në zyrën e tij reali, më tha, unë tha, marr telefonin dhe më ndjoj zhurmë. Herë tjera, tha, unë tha, s'kam gjuhë zhurmë. Më zbot në i punë këtu, tha, që mu tha, më përgjojnë telefonat. I tha, shumë, i tha, shumë. Mbeta këshu i shtangur, e di, por, nga një anë, edhe më shkote mendja. Kur pastaj, u bindëm plotësisht që kjo ishte një përgjim telefonash, nodhi në qytetin Stalin. Mirë Tirana, që ishte baza, po në qytet Stalin, edhe ka thënë shprehimisht, mua tha më përgjohen telefonat. Edhe përgjohesh. Ngjarja ndodhi në dhjetorin e vitit 81. Si vazhdoi jeta juaj mbas kësaj ngjarje? Fillimisht më transferuan, më çuan në batalionin Çerrikut. Dhe ndjenja, sepse i njifja njerëzit, që në çdo lëvizje unë kisha survivues nga mrapa. Edhe kur ikja nga Tirana për në Çerrik, në autobus ose në tren, i kisha mrapa survivuset. Një rast i kapa matë në lagje kur unë përshkoja për në Çerrik. Bëra si kur ika dhe u futa një palat, një shkall palati. Ato dy veta kërkojshin këshu nga mjiku, nga na hiku aliu, edhi, kërkoj për rënë, kur ato po bëshin me njëni tjeti, nga hiku, nga siku, unë pa fidola, i thash, mos ju shof më mrapa, i thash unë, sa ju bëja te thash që s'ja u përret menja. Sinqerisht, po ja u thëm, me sinqeritetin më të mirë njëri për atyre, më ka thënë, ali s'kemi të shbëjmë, e kemi detyrë. Por duhet dishi gjotha, as ka që të keqe për ty, tha s'kemi thvolj, e s'kemi dhanë. Edhe hika kuptoheshe që unë... Sa zjati kjo periudhe survejimit? Kjo periudhe survejimit zjati deri në arrestimin tim, që më arrestuar në... atje në Çerrik, dhe më thënë Shtërmen, mërëna në restoran duke ngrën bukë. Mas 6-7 muesh, një vitja afërsisht, punova atje oficer, dhe atje pasaj kanë ardhë furgona e policie madhe, ku të adion se kishin frikë, se unë mos kisha armën me vete, mund bëja një gjohë në sen. Edhe i thash, ju lutem shumë, thash, më tregonin qa makinë e typë, se jam burë, thash, nuk jam më shumë. Edhe shkova futa, sa hyra në makinë, mu vërvitën, pasaj një 10 veta më kurist. Më kapën, më lidhen, më dorë mrapa, më vunë kasën në kokë, më lidhen këmbët, edhe më qonë në degën e mrençme të Elbasanit. Atje më kanë torturuar në mënyrën më çnjërzore. 18 muaj më kanë majtër këmbë e lidhur, me dorë mrapa dhe kasën në kokë. Dhe torturat nga më çnjërzoret. Çfarë kërkon dhetësia nga ju? Prano atë që kërko partia, edhe Araniçela, të njëjtin gjë, prano atë që kërko partia. Po mi thëshë, çfarë kërko partia? Prano ti që me urdhët Mehmetit dhe të Kadrias Biut, ke dash me vra Enver Hoxhën. Prano ti që me urdhët Mehmetit dhe të Kadrias Biut, ka ardë banda e Xhevdet Mustafës për asgjësimin fizik e për përmysin e pushtetit popullor. Pranoti që ke qenë ndër lidhës në mjetë poliagentit me Meqeu dhe agenturave të huaja, kryesisht CIA-s Amerikane, e shumë nenet tjera. Unë dua të ledzoj me vendimi nëmër 8, datë 5 shtator 83 gjykatës lartë, është deklaruar fajtor për tradhtin ndaj Atdheut, pjesëmarrje në organizatë kundër revolucionare, veprave terroriste mbetur tentativ, në përgatitje, pjesëmarrje në bandë, sabotim dhe agitacion e propagandë në bazë të neneve, etj. Është dënuar me 10 vjet heqje të lirisë, heqjen e dekoratave dhe heqjen e të drejtës së zgjedhjes për 5 vjet kohë. Pikrisht pse më kërkojshin këto nene dhe unë absolutisht nuk pranova asnjë nen, asnjë akuzë,
edhe ato më torturojshin në mënyrë qëzore që ti pranojsh. Lexoje. Edhe mi dhanë mi i lexu. Bëja, mas janë 2-3 ditësh, mi thanë, lexoje qikte. Dy reshtet e pari ishin lafet e mija. Kur më poshtë pasaj ishin gjithë këta akuzat që ju i lexuat këtu, edhe i thash, këto nuk janë lafet e mija. Këto nuk i kom thonë. Këto i kini sa ju vetë, i kini vu vetë. Ato dojshin që, sepse, kishin besim, sepse po të thoshte Aliu që ishte njeriu më i afërt i Mehmetit, ato do besote gjithë populli që po, kjo që e ka e vërtet. Po kur Mehmetqeu s'ka pas një qëllim për zgjesimin e Enver Hoxhës ose për përmysin e pushtetit popullor, për kundrazi, mund thom dhe këte, që Mehmeti për Enverdin edhe të vartem qengel. Nuk është e vërtet ajo që thëjë që Mehmetqeu ka dash me vrajnë Enver Hoxhën dhe ka dash me përmys pushtetin popullor. Kjo është një sajes që makaber. Çfarë presioni psikologjik ju bënin në tusi? Presioni psikologjik më thoshin kështu. Shikoj më realisht thoshte, pranojmë këtë që të mos vuj dhe familja jote. Djali jot ka rënë nga kati 5 atje edhe ka vdekur. Gruaja jote jo do ta marrin ta çojnë në internim. Po i pranove ti këto as gruaja, as ky, as ai, as aja. I thash unë dash mua për derisa më pas ka vdek djali, i lartë qoftë. Unë për të tjerë thash nuk pyes fare. Edhe i bëshin për presione që unë të pranoja gjithë akuzat që më ngriten ato. Dua të qëndroj me zonjën Jeta. Momenti i arrestimit të Aliut. Juve ishin Tiranë në moment. Kam qenë shumë e azhënuar, kisha dëgjuar, kisha rënë kontakt shumë shpejt me familje shumë të mira në Tiranë dhe e dija se ç'bënte sigurimi i shtetit me familjen. Kështu që shpirtërisht isha e përgatitur që çdo gjë ndesh me mua. A ditë që ndodhi lajmi që Mehmetqeu vrau veten, megjithë ky shkoi në Elbasan, një herë në javë ky thiresh, javë për javë, do më thënë, 9 muaj rjesht, është thirrur sistematikisht. Edhe unë sigurisht e pyesja çfarë të kërkojnë. Pastaj simptomat ishin të jashtëzakonshme, kur në katë katër dhe deri në katë parë në Partizani, dhe për balë palatit ton që ndronin djem të rinë të sigurimit të shtetit dhe të gjithë më ruanin mua. Një grua me dy copa foshnja, 29 vjeç isha, edhe më ruanin sa që shiheshin në sy dhe nuk e di pse ruesha unë kaq shumë. Vija nga një familje e patriotësh, luftëtarësh, mund të them edhe baba ishte i komunist, po jo që t'i pikonte dora gjak dhe s'kishte vrarë kërkënte, di? Po veç ai shumë kishte azhënuar, jo me problemin e Aliut, po dhe me familje, si nga anë e Korçës në rrethet këtu që kështu është bërë me fila, me gjithë shokët e luftës, e di ç'ishte bër. E azhënuar isha, po shumë trime dhe thash këtij, kudo që të shkosh do vi me ty dhe në Elbasan. Veç 9 muaj ky arrestua. U pushova nga puna qatë ditë isha mësuese dhe më komunikuan që je pushuar dhe do shkosh në guroren e dajtit të punosh. Shumë për çudi unë shkova atje me një letrën e punës për në gurore, se më tha babai përgjigju punës. Shumë e çuditshme, kam hasur gjithë këtë periudhë që vujta kaq tepër nëpër zyra edhe njerëz të mrekullueshëm. E vajta atë me një letrën për në gurore dhe një djalë që është rritur me mua tha, "Ty në gurore?" Thash, "Po." Tha, "Ik tha, as në gurore mos shkon në asnjë vend," më tha mua. Kur e morët vesh që u arrestua Aliu? Ky atë ditë që është arrestuar ka pas ditë lindjen. Dhe unë, ky ishte në Elbasan, dhe unë për duke qenë shumë shoqe e afërt edhe për shërbimet e rënda që kishte, sepse duke qenë vajzë oficeri dhe edhe grua oficeri, a që i ra dhe që i ra këti, unë duhet isha shumë kurajoze. Edhe unë marë një çantë dhe shkoj në Elbasan, punë madhe, Elbasani ishte joni, vidhe unë me ty. Kur shkoj në Elbasan, atë ditë ky ishte arrestuar një ditë për para, dhe unë, kur marë në telefon, atje në repartin e këti, si duket ai që komunikova ishte një ushtare, di dhe, thasha mund dhe Aliçenon t'a gjej, a i më tha, kërkoja se do t'a gjesh. Prap zesha t'a pranoja. Atere prita që do vinte këtë në takonte në Elbasan, fjeta një natë në hotel, shumë e trishtuar, prap edhe një ngjarje tjetër i hyp makinës që jaf krap, arestimi këti në Elbasan kështë e bërë shumë buj, edhe njifnin të gjithë. A i shoferi mu këthy edhe më tha, të morim i qafë, tha. Kur kam ardhur në Tiranë, në këtë moment, kam hapur derën. Shpia ka qire. Ju nuk mund të merë një me mëndë si ishte bërë shpia ime pa prezencën time.
ishte bërë një kauz i tmerrshëm. Kisha dhe vajzën me vete. Ishte hap dyert, po bë kontroll shtëpi. Kisha marrë dhe vajzën. Ishte kontrolluar. Po kontrolluar shtëpia dhe marr gjëra në shtëpi. Po cila gjë ishte e vlefshme? Uji në frigorifer që mos ishte helëm. Shumë keq më ka ardhur për fëmijën, me thënë drejtën. Ishte në 10 vjeç vajza, ishte në klasë 4, e më tha, mami kanë arrestuar babin, pse e pa shtëpinë shumë rëmuj. Mas 4 muajve të kësaj gjëje që babai më ndënti shumë afër dhe prej atij momenti babai nuk është ndarë dhe nitirin e merdhi me mua. Shpesh herë ngushëllosha duke thosha si jam as e para as e fundit. E parë punës shtëpinë më sulmuan që ta merrte. Persona të ndryshme që shtëpia duan të merrnin shtëpinë. Faktikisht shtëpinë e kishte marr tjetër kush që para se ky të shkonte në Elbasan. Biri Qiriaku Mihalit. Po, ishte marr shtëpia jonë me dokumenta dhe ne rinim kot. Dhe të nesme në mëngjes më vjen një oficer dhe ma komunikon. Më merr drejtorin e Tiranës edhe më thot, juve jeni gruaja e një armiku të popullit, pa dalë në gjyq pa gjë, dhe ti do të internohesh. E pyeta, thash, ku? Aj se e merr vesh. Thash, a mundet me jepni kopjen e vendimit? Tha, s'ka nevojë për kopje e vendimi, dhe unë, babaj më priste ke dera radio, ke drejtori e Tiranës, edhe tha, çfarë të thanë? Thash, ajtë mos u mërzit, i futa kraun, thash, do bëhemi trima të dy, po, thash, unë u internova. E kjo ishte ngjarja dhe pastaj të nesme në erdi makina, ishte një tmerr kur 4 polica vinin për një grua 29 vjeç dhe ju lutë që babaj policave, a mund të di adresën ku është internuar, nuk të regon të asë njeri. Mendova se më tregon shoferi se ishte i moshuar, as shoferi momentalisht tash ku do shkoj. Veç e çuditshme që s'më treguan vetëm një policë si duket, nuk e di, dhe polici s'kishte fajt. Merri drut, kur më tha merri drut, mendova që jam në një zonë të thellë me dëbor, dhe ashtu ishte vërtet. I mora dhe drut. Jam nis në orën 12 dhe rrugë pa rrugë deri në Gramsh. Atje në Gramsh pra pyeta, e kuptova që s'isha në Gramsh se hypi një policë që më udorzova ke policia e Gramshit, prap me këta të katër prap, edhe e mora vesh, pastaj ishte ora 1 e natës, kur në një fshat që nuk e di, atë të moment se dinja e emrin e fshatit. U shkarkua makina në 2 të natës. Fëmijët nuk i morët, besoj. Po, pyeta, a mundem t'i le fëmijët hpërë? Po, më tha ai degës, leri fëmijët hpërë. Edhe mi mori babaj fëmijët, në Durrës. Ajo që mëra duhet ta hiqja. Shumë e çuditshme që me mua erdhi dhe një teze, që kam unë të pa fëmijë. Dhe shumë e çuditshme erdhi ajo tezja që në makinë dhe e kishte marrë një batanie dhe i tha policit, po ti, tha po unë do shkoj ku të vdes kjo, do vdes dhe unë. E lanë edhe atë tezën time. Ajo dhoma që hyra ishte pa derë, më falni dy kafshi për zonë dhe u shkarkun plaçka temp. Në mëngjes erdhi kryetari i këshillit edhe për të qeshur dhe për të qarë, ju lutem ku unë do punoj? Unë i them vetë ku unë do punoj? Ai tha, ja të pyesim degën e brëndshme. Edhe e pyetën si duket edhe unë ditën tjetër dola punova, direkt në punë. Nuk ishte fush, ishte mal, fshatri Gamshit, Bërsnik. Dhe pash që atje nuk isha vetëm unë e internuar, po ishte gjithë fshati internuar. E the me dhimje, jo për shkurbë. Në që kuptim? Në këtu kuptim që ishin shumë të varfër ato kooperativat socialiste të ati sistemit, veç të nesme në 2-3 ditve unë shkova në një fshat bëra telegram, quhet fshati i Bërsnik, që mori vesh babaj. Pas 5 ditve babaj mua më ka ardhur aty në fshat. Po me bashkëshortin tuaj, sa kohë vazhdoj që nuk patët komunikim. Po, të gjithë kohën që kam qenë në internim, nuk pata komunikim, se lëvizja ime nga Bërsniku që të vinja në Durrës, vetëm në Durrës, duhet të paraqit një alej në degën e brëndshme, paraqitësha 3 herë në ditë që ja ku jam, se mund të arratisi. Ma 7 vjetë që mi taku me këte dhe me kalemajtë. Po, edhe atje në internim shumë e kujdeshme, sepse sigurimi tek ne ishte kudo, bënja biseda dhe në fshat jo të hapura me shumë rezerva, ose për shembull isha shumë e izoluar, se haroj kur një vajzë e re shkoj në aksion dhe më dërgoj një kartolin. Shumë jam mërzit, e di, sepse erdi sigurimi, pa e mori atë kartolinën, pa e fshiu nga mrapa se qarë thoshte ajo, për një qarë sigurimi ishte. Mendoj që mund t'ishte një mesaj i fsheur. I mesaj i fsheur. Kanë kërkuar që t'ju rekrutojnë? Po, jo, nuk mundesha të gënjenja. Qëfar kërkuan konkretisht? Po, kundre, aty në fshatin tonë shumë shpejt erdhen vajzat e një generali, po, që çfarë do që të thonë, ti do thush kështu, do thush kështu, ti do ta ndihmosh partinë. Thash, po, unë jam vajzë komunisti, partinë e dua. Po, këto punët që janë koti dhe gënjeshtra, unë nuk i bëj dot. Babajt nuk i tregova në atë kohë, më kuptoj që isha shumë e shqetësuar, e më thoshte, ke ndonjë hall, a ke ndonjë hall? Voni kanë treguar babajt shkret.
e shumë afër më dhejnë të babaj. Si keni mbajtur lidhjen tuaj gjallë, në kuptimi si komunikonit me njëri tjetrin, ndërko që ishte shumë e vështirë, qoftë me letra, telegrame? A letrën ma sillin Kastile atje ku punonja, një letër, shumë letra dërgonte dhe edhe letrat e fundit ishin shumë për të qartë, se më thoshe në qofë se e rindi kam suar të shkruaj, djalin klasë parë, dhe të më shkruaj dy fjalë, dhe të më shkruaj dy fjalë, sepse unë e merë një e gris një letrën dhe e fut një në gjepë, dhe pasaj atje natën e njës një dhe gjithë natën e lezonja, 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 sa lodhesha. Fëmijët më rritën, tek babaj, Milan shyqyr fëmijët, isha një vajzë që... Cilët shumë... kanë qenë njerëzit që kanë ndonjur më afër ju? Më afër ka qenë babaj, mamaja, vlezrit e mi, vlezrit e mi, ajo tezja ime. Po të them, kam pasur shumë e çuditshme dhe mi që si kam pasur gjak, që si kam pasur gjë. Të mira që i këshim borë ose që na njifni, nuk u ndan asë njëherë, fsheura zi duke në njëherë. Dhe fshatarë që ishin atje të fshatë, disa silëshin në mënyrë po, shumë kujtime. Edhe sot e kësaj dite ne shkojmë i vizitojmë po, i takojmë. Po, kanë ardhur këtu në Kamz dhe neve, në Nalule nuk e haroj kur. Me respektin më të madh i shkojmë aty. Sepse mi bënte drut edhe mi sillte natën drut, mos e shikoni. Kur erdhëm për herë të parë në Spaq, kur dola nga burgu i Burrelit, sa atje s'kishim takime as radio, as gazeta, as gjë për gjoje, tek pull në një dhomë, kur shkova në Spaq, thashë të shishpëtova. Punojshën një njerë me temperaturë 70 gradë, mersha 1.000 lek në muaj, bëjsh punë për 30.000 lek dhe mersha 1.000 lek në muaj, dhe ati 1.000 lek që një aqojsh aktu në bërstik. Dhe zota haroj baban, kur më thoshte, që ditën e parë, isha la që ofshe fundit moj vajzë me këto vujtje. Mi këta të i dash forca vetës, fëmirë i shkollova, nuk i lash me kokë mrapa, i edukova, po vetë që e kam pas pak vështirë, se ndryshe me ndonim dhe bisedoshe në shpi dhe ndryshe, i thosha fëmive kër i nisja për në shkollë, mos folë, veresha mi në pionerit, je pioneri partijës, po sa e vështirë të ishe, që babanë se ke parë 10 vjetë dhe ti e vazhdojnë të jesh pioneri. Kërë ka takuar djali juaj? Për herë të parë. Aliun për herë të parë. Mas 6 vjetë e gjysëm. Djali e ka marrëve shumë vonë që babanë e ka në burgë, sepse... Biles, kur kam artë njërë nga internimi, më tha, më fshiu lotët në krevat, flinim dhe tha, shëko, më ke thënë që mos gënje, pse ti gënjen? Tha shonë, po, nuk duhet gënjesh. Tha, po ti, babi jonë është në burg dhe ti thuash me shërbim. Edhe njëherë pasaj, kur shkonim në burg, tha, ti ke thënë mos gënje, se më pyti një burg, ku ju punon buri? Tha, më drejtën, ishte vagoni trenit plot dhe thash, po, është mësus fizkulturë. Dhe djali kur ndezën vetëm tha, prap ti vazhdojnë të gënjesh dhe të vinjë. Thash nuk i thuhet madhi të rindi, por ne gjithë trenis mund të marri vesh, që ne kemi baba në burg. E di, për shukur sa luft shpirtrore me fëmin, fëmit ishin të vrarë, sidomos vajza që kuptonte, sepse ajo mbaroj shumë mirë gjimnazin me 9.9. Ja dhanë të drejtën e studimit? Jo, në asë një mënyrë. Ajo me ndonëte se në baso pozitat e babaj tim do t'ja ipnin edhe i doli për para sekretarit par të Durësit. Mua Aslanit, si sot e mbajman në shkallët e komitetit. Ajo ishte një skenë edhe atashme, për një nënë flasë di, si kur dhe ta shikosh një fmi që ta shtysh në përshkalla i shoqërusi, ajo lotët i rodhën dhe a i shoku mua i tha, unë isha shumë afër, po s'më njifte se kush isha unë, edhe s'duhet i, tha, mamaja t'kam suar të qash, mamaja t'kam, ajo vetëm ka që i tha, se shkruan të bukur dhe lezon dhe, tha, bukur e gojë se kam, po ju lutem, në mani dritën e syve. Dhe a dite që shkuan shokët në shkollë, ajo tha, lumë ku shko në shkollë, mi po unë shumë kurajoze, thash, dhe ti do shkosh në shkollë, Eltona, mos u mërzit se dhe ti do shkollë, e di që si e vetëm ti pa shkollë, është ky, gjitha të persekutumit e Durësit mundonja. Tha mami në lodhe duke në dhënë kurajo, qëfar luftet të brëndshme në moshka i të vogël. Vajtëm në Elbasan një ditë dhe ishim në radhë për të atakuar të Burgosit si gjithë tjerët. Dhe djali ishte i vogël dhe lëviste edhe i thot polici që, i kujt je ti? I tha Aliçenos, bëju i mirë si babi dhe trim. Qëfar të thosha unë kur i thaj, pse të mirët në burki i fut një? Polici më shikoj në sy dhe u largua. Ju përgjith djali? Djali, edhe unë e pizkova, djali thash bolt, kam thënë mos folë. Ju keni qenë antare partijës? Asë njëhe, nuk kam pranuar sigurisht me këshut ka përzyre, se më tha babaj, të lutem jo, a i babaj orve të para, që unë kam dhe një gjagja dëshmorë, dhe me bukra ishte kur për 5 maj vinin për vizit ke babaj, dhe unë që rasja dhe thosha, po, të roj partijës. Shumë theatro në jetë që neve nuk e di. Zotja Li,
heqja e të drejtës së zgjedhjes dhe heqja e dekoratave është më e vogla që ju kanë hequr në këtë vendim gjyqi. Pa. Ju keni qenë një ushtarak i karrierës, keni pas grada, apo jo? Pa. Bile në një emision histori me zhurmues, disa puntata përpara, një parashutistja e parë shqiptare ju ka kujtuar si instruktorin e tyre. Pa. Unë kam qenë shefi parashutizmi këtu në Shqipëri. Kam bo me qindra hudhje me parashut. Edhe mes të ushtarve që bënim hedhin me parashut që hidhja, kam hudhje këto vajzat e institutit të fizkulturës, Flora Totën, Parashjevia, e këta dihune shumë tjerë. Vajza shumë, shumë dinjitoze dhe shumë trime. Nërko gradat ju janë këthyër? Asi njerë. Edhe pa status ushtarake, pa djetjen, të punojsh gjithjetën. Me kokën torbe, që i thonë fjallës, t'jesh parashutist. Edhe për dvje punat mos kesh status ushtarake dhe ashtu. Bile kur hymë për herë të parë që dollëm në gjyq me duart lidhme, kur më ka pak Andreas Biu, tha, mirë me ne, tha, që ishme antarë të byros politike, po me këte të shpatët ju, tha. Mëllë e gojnë, i tha, arën i qërë, mëllë e ti gojnë, i tha, Kadriu, arën i ditë. Po, unë do t'ju falenderoj që ishit sonte në programin tonë Histori me Zhurmues. Ju falenderoj. Ju falenderoj i tyve. Mes maleve në verilindje të Kuksit ndodhet Katundi fshat. Ky fshat i thellë malor, që bën pjesë në kooperativën bujqësore Fitoria, ka një popullsi prej 854 vet. Në këtë fshat të largët malor, ku kushtet e jetesës së njerëzve janë në përmirësim të vazhdueshëm, është ngritur edhe një mapë industriale, ku punon shitësi i dalluar Tasim Shtini. Gjatë 35 vjetëve si shitës, Tasimi ka fituar një përvojë të mirë për të shërbyer bashkëfshatarëve dhe për plotësimin e detyrave në qarkullimin e mallrave. Shitësi kujdeset për të furnizuar dyqanin me të gjitha mallrat e nevojshme për të plotësuar kërkesat kooperativisteve në dyqanin e fshatit, pa që nevoja të mbasin kohë e të mungojnë në punë duke vajtur në qytet. Para dyqanit të ti, ka një kopësht ku ka mbjell bimë mjekësore dhe eterovajore. Me blerësit, a i zhvillon biseda për të bërë mbledhjen e bimëve mjekësore si pas regullave e në kohën e dur. Duke blerësuar shërbimin dhe i popullit, shitësi Tasim Shtini, njihet me nevojat e kooperativistëve dhe në bazë të kërkesave të tyre furnizon dyqanin me mallrat e nevojshme të konsumit. Të rejat e të rinjt e shkollës së mesme Partizani në kryeqytet ecin drejt qendrës turistike të Dajtit. Në këtë qendër turistike, ku në muajt e dimrit, vinë shumë të rinjë të reja, punëtore, student, e erdhin të kalojnë ditën e sotme edhe këta nxënës. Dita mes dëborës së Dajtit u ngjan e shkurtër, ndaj vajzat e djemt duan të kalojnë me sa më shumë lojra. Rallu takon të kenë dëborën kaq pranë dhe fiksojnë atë në fotografi mes shoqesh e shokësh.
Ditën e bukur e plot mbresat pashlyshme këtu në qendrën turistike e mbyllin me mbrëmjen e gëzuar. Në Shijak, mjeshtrat popullor e piktorët nisën punën për amballazhimin artistik të shisheve të pijeve për eksport. Fillimisht u bë një konsult. Mjeshtri 80 vjeçar Dervish Truplini tregoi se si mund të turreshin me kasht shishet e pijeve. Piktorët amator bën amballazhimin artistik të shisheve të para me imitacione druri, me rimeso dhe me boçe pishe. Boxhet e mbledhura nga pishat e Bergdetit i coptojnë. Copat i ngjisin në një shtresë brumit përgatitur nga specialistët e ndërmarrjes kimike. Heroi punës socialiste Gjevdet Laze, së bashku me kimistët, ndihmojnë nga afër piktorët amator të linjës së re. Nga përpjekjet e para, puna vazhdon në repartin e ri ku thurin e gdhëndin 120 të reja e të rinj. Me kashtën e kënetës, këto vajza thurin me shije artistike, shishet e pijeve. Edhe nga mbetet e rimesës, ato bëjnë dekoret bukura. Mendimi krijues dhe shija ollë artistike e piktorëve dhe punojësve të këtij reparti bën që mbetjet t'i kthejnë në ambalazhe artistike, duke shtuar gamën e prodhimeve për eksport me kosto të ullët. Jemi në vitin 1981, atëherë kur volejbolli i femrave u kthye gati në një fe për publikun, për sportdashësit, kjo fale dhe sukseseve të ekipit Dinamo Vit. Por sonte do të qëndrojmë në një fenomen të veçantë dhe të rrallët atyre viteve. Pikërisht në një provincë apo në një fshat, më mirë të themi, në Krutje të Lushnjës, lind një ekip i volejbollit të femrave. Vajzat e ekipit tonë, përsi cilën nga to mund të tregosh një gjë të veçantë? Kjo është Fatberda Gjermeni, e cila prej 5 vjetësh bën pjesë në gjashtëshen kryesore. Jorgia Kapo, kapiteni e ekipit, që shqohet për një forcë të ekur fizike, ajo është mbështetja morale e skuadrës. Luiza Çuko, pasuse e sakt dhe shkasët. Maria Qose, dikur një vajzë e brisht azmatike, tani sportistja më rezistente në ekip. Jorgia Gjermeni, lojtarja fuqishme e vijës së dytë. Ana Gjermeni, ose si që quen, entusiasti e ekipit. Vjelca Lupo, lojtarja më e re ekipit, shutere e fort. Ndërsa Elvira Çuko është më e reja në mosh ndër të gjitha vajzat. Ekipi i vajzave të fshatit tonë përfaqëson rrethin e Lushnjës në kampionatin kombëtar në volejboll për të rritura. Kjo është një burim gëzimi e lumturie për të vegjël e pleq në kooperativën tonë, duke nisur nga Gjaleksi e Gjanomi, afro 80 vjeçar, e deri tek Alma e vogël. Ata nuk lënë stërvitje ndeshje pa parë. E ftuar sonte në histori me zhurmues është zonja Vjolca Qose, një nga volejbollistët e atyre viteve. Unë e kam filluar sportin në vitin 1978. Në atë ko, ekipi volejbolit përfajsohesh në nivel të rejash. Edhe nisja e volejbolit në Krutje ka qenë grumbullimi i disa vajzave, dëshira, pasioni i këtyre vajzave, të drejtuara nga trajneri që është dhe sot që drejton ekipin e volejbolit të Krutjes, profesori Lazar Lupo.
edhe këto vajza me pasionin e tyre, me punën e tyre, arritën që të formonin një ekip solid për atë kohë. Megjithatë, pjesëmarrja e ekipit të Krutjes në atë kohë ishte në diskutim, domethënë me pikë pyetje për arsye sepse edhe në Lushnjë ekzistonte një ekip volejbolli. Edhe dy ekipe në atë kohë volejbolli nuk lejoheshin që të luanin në kampionatin kombëtar. Domethënë do luante ose Krutja ose Lushnja. Edhe në mes të dy, si të Krutjes dhe të Lushnjës, është bërë një ndeshje eliminuese ku Krutja ka fituar dhe si përfundim volejbolli u përqendrua në Krutje, duke përfaqësuar Lushnjën, domethënë me atë emër që në atë kohë ekzistonte, emri Traktori. Stërvitja zhvillohesh në kushte, them sot mbase nuk është e pranueshme sepse zhvillohesh në kushte jo normale. Besoj se s'ka pasur terrene sportive të mirë fillta. Po, atje do ta nxjerr edhe unë. Zhvillohesh në një fushë që ishte në dimër bëheshe gjithë baltë, kurse në Behar, trajneri ishte shumë i apasionuar mbas ekipit, mbas stërvitjes. Mund vinte një orë para se sa të zhvillohesh të fillonte stërvitja me ekipin. Spërkaste fushën sepse gjithë ajo pjesa e fushës bëhej shtym nga dielli, nga vapa. Edhe në orën e caktuar ne fillonim stërvitjen. Më thënë, ishte një sakrificë e madhe që të bëhesh stërvitja në këtë kohë dhe ishte një fushë e përshtatur që ne në atë kohë kemi pasur mbrapa Pallatit Kulturës, e përshtatur apo stafat për ekipin. Me kalimin e kohës pastaj, këtë vit që dolëm kampion për të rejat, vitin tjetër kemi dalë në finale kategorinë e dytë me Peshkopin, me Korabin e Peshkopis, aty jemi futur në kategoritë parë me të rriturat, edhe që në atë vit që unë baj mend, më thënë në 81-82, dhe deri sot ekipi që ndronë në kategoritë parë për të rriturat dhe s'ka rënë asë njëherë në kategorinë e dytë. Është kryuar një tradit? Është kryuar një tradit që për vite me radhë nuk humbi, asë njëherë. Më thënë e ndeshjet i zhvillonim aty, më vonë kemi kaluar që i kemi zhvilluar ndeshjet në Lushnje, edhe këtu në ndihnin sportdashësit e Krutjes, ndeshjet zhvilloheshin në Lushnje në një teren në një fush me qymyr poshtë, më thënë këshu kishte edhe një pjesë e qyteteve që i zhvillonin këto ndeshje, edhe sportdashësit lushnjar, si sot më kujtohet ajo fusha, në një anë kishte një rrjet të lartë edhe në ndihnin jashtë mase, më thënë ashikonin me një knajsi shumë të madhe, sa ngjisheshin me njeri tjetrin dhe atë ngjeshje për 2 orë sa zhvillohesh ndeshja, valla ndihnin me shumë knajsi. Ka pas raste për shembull që iknim në për ndeshje miqësore, kemi bërë një ndeshje miqësore me Partizanin, kur kemi ardhur këtu, kemi ardhur me një makinë të kooperativës në atë kohë, një makinë mbuluar brenda me stola që sot nuk mund të flitet për atë gjendje. Rrugët nga makine Krutja, kooperativës. Po, nga Krutja në Lushnjë. Zis ose gaz duhet këtë qenë. Nga këto lloj. Që nga Krutja në Lushnjë bëhesh për 3 orë që të vihet bëje ndeshje miqësore, më thënë e kishim mbaruar për para se zhvillohesh ndeshja, jo me të ishim në gjendje për zhvilluar një aktivitet sportiv. Ose kur zhvillohesh ndeshjet në Lushnjë, për shembull nisesh një ditë para nga Krutja për të zhvilluar një ndeshje sepse ditën tjetër mungonte autobusi për të marrë ekipin nga Krutja ta çonte në Lushnjë. Vinim nga Krutja, flinim në hotel një natë, që Krutja me Lushnjë ishte 20 minuta me makinë. Flinim në hotel një natë, organizohesh ndeshja, bëhesh ndeshja dhe ne ktheheshim përsëri në Krutje ditën tjetër. Sa tifoz vini nga Krutja zakonisht? Në Lushnjë mbase mund të ketë qenë jo shumë e madhe sepse në atë kohë nuk ishte as makina që lëviznin. Sasia makinave, numri makinave ishte shumë i pakt, nuk mund të krahasohesh. Më thënë, mundësia për të lëvizur ishte shumë e pakt. Bas viteve 84, në Krutje është ndërtuar palestra, edhe ndeshjet janë organizuar gjitha në palestër, dhe kur kemi organizuar një kup republike, sepse këshu queshin atë ko kupat që organizoheshin, kemi dalë finale për herë të parë me ekipin i Dinamos. Dhe ajo palestër, në base e voglësh, po numri i sportdashtëve ishte shumë i madhë, sa që edhe në një pjesë të palestrës nuk ishte vend ku të futeshin, po ngjiteshin nëpër dritaret, nëpër hekurat, edhe deri lart vareshin nëpër ato për të ndjekur një ndeshje volejbolli. Kjo ishte, domethënë, dëshira. Kishte ardhur tifoz nga Dinamo? Kishte edhe tifoz nga Dinamo, domethënë Dinamo vinte gjithmonë me makinën e vet, domethënë kishte mbase kushte të tjera nga ne, po që ishte një kënaqësi shumë e madhe dilje në atë kohë finale me Dinamon. Që ne kemi arritur për shembull të fitonim me Dinamon përveç se një ndeshje në Krutje,
ku edhe servitjen e vete bëni me topa që mund mos përshkruen dot në atë kohë. Më thënë topa të thjesht, jo topa që lueshin. Edhe kemi, nuk kemi pranuar që Dinamo të luante me topin e vetë, që kishte sjell me vete, po kemi luajtur me atë top që ne kishim dhe për herë të parë kemi rrahur Dinamo sepse nuk përshtatesh dot me atë top që ne luanim. Kështu që kjo për ne ishte një gjë e rrallë, se mund të jetë Dinamo në atë kohë ishte gjë e veçantë. Ndeshja e tillë është e vështirë dhe me përgjegjësi. 17 nëntori bën pjesë në skuadrat më të forta të vendit. Përgjegjësia bëhet akoma më e madhe kur ndeshja zhvillohet këtu, në fushën tonë, pranë prindërve, pranë motrave e vëllezërve tanë. Të gjithë çdo qas pyesin, a do të fitojmë? Edhe me vajzat e krutjes, në sajë të punës kem gulse dhe për gëzimin e të gjithve, meritojmë fitoren. Të vim ke baza materiale që përdornit. Të bëhet fjalë për tuta, këpucë sportive. Në atë kohë, furnizimi bëhesh vetëm nga korça, nga nërmarja e korqës, edhe ishin tuta trikotajji, edhe bluzat kompleti sportiv, gjitha ishin trikotajji, këshu. Më thonë, knaqeshim kur menim një pal një komplet sportiv, ose një fanel, ose një pal atlete, një pal gjunjza. Më thonë, ishte diçka që mund të shtynte një fëmi të asaj kohë që të merresh ose të niste sportin. Një palë tuta ishte një stimul. Po, ishte një stimul në atë ka. Po trajtimi ushqimor? Tashti, trajtimi në ushqimor ne kemi marrë në mencën e kooperativës. Kishim një trajtim ushqimor që sot mund quhet, mund mos vihet farja ose kushtet dëgjon sot 120 lek për atë ka. Po, kishte raste për shkakun që kjo sasi nuk shpenzohesh edhe pjesa tjetër që mbetesh kompensohesh në makarona, vaj, sheqer, që a ishte për atë ko, edhe që ne mund të aqonim në shpi. Kjo ishte e gjitha gje rralle veçantë. Qëpar përshin dhe menuja për një sportist? Në atë ko, në fshat nuk e di si përdojsh në qytet, po nuk ka pas në menut veçantë, po ishte një, thjesht mund të ishte në mund gjendesh në një pjatë mish, gjell me mish, ose në një embëlsir, në një sultjash, në një gje, në një këshu kakao e që bësh, po asë një gje tjetër e veçantë. Sa orë stërvitëshit në atë kohë? Stërvitja jo në atë kohë ishte një stërvitje prej 3 orësh, ishte një stërvitje me intensitet, trajneri Lazar Lupo në atë kohë, edhe sot, ka qenë shumë korrekt, ka qenë shumë i apasionuar, ka bërë një punë jashtë mase të madhe për këtë ekip, më thënë që unë e admiroj, që ekipi arriti në atë nivele që arriti, dhe më thënë të përbalesh sepse unë e mbaj mend nga vitet 80 deri në vitet 90, ne nuk kemi rënë asnjëherë nga vendi i 6 edhe poshtë. Do të thonë nja 3-4 vjet kemi qëndruar në vend 4. Nuk arrinim dot në vend të parë sepse Dinamo ishte një niveli shumë të lartë, Korça po ashtu, Studenti, Partizani, do të thonë kishte ekipe që ishin shumë me nivel të lartë. Megjithatë edhe ky nivel ose ky vend që ne zinim kampionat ishte për ne ishte nder, ishte diçka e veçantë. Atëherë po e mbajmë bashkë me Thomas. Edhe gjatë Thomas ka qenë dikur sportist, prandaj i takon një herë.
Faleminderit, Ela. Alo, alo, Krutja, Horqa, jebe, jebe. Në javën e 16 të kampionatit kombëtar të volejbollit për femra, Traktori po ndeshet në Tiranë me Studentin. Sot në stolin e rezervave të vajzave lushnjare është edhe lojtarja me numrin 7, Elvira Çupa. Megjithse ka humbur setin e parë, 15-8, Traktori e ka përmirësuar lojën e tij në setin e dytë, po vazhdon të udhëheqë rezultatin tani në sajtë një loje të shpejtë, gjuajtjeve të fuqishme dhe mbrojtjes së organizuar mirë. Kështu ai fiton setin e dytë 15-8, po vazhdon të luaj gjithë një mirë dhe në setin e tretë. Organizohet mirë në sulm, bloku i tij është i lartë, thuajse pa kapërcyeshur. Një kalimi topit nga ana universitarëve. Gjuajtje Gjermeni ka pritur bloku i studentit. Gjuajtje tjetër e Verzivollit tani për studentin dhe një gjuajtje e lushnjarëve. Shohim se në fushën e lojës përgatitet të hyjë lojtarja me numrin 7, Elvira Çuko. Ajo do të zavendësoj Luizën. Hyrja në fushë e Elvirës ndikon për së tepërmi në rritjen e ritmit të lojës e Traktorit, i cili vazhdon të luaj shpejt dhe të mbrohet mirë. Bloki i tij në gjuajtje Elvira Çuko, pik për Traktorin me fitore e setit të tretë. Në setin final lufta sportive është akoma dhe më ashpër. Luftohet nga të dyja skuadrat për çdo pikë. Ngjecje universitareve, organizimi dublazhit nga Traktori, që mbrohet mirë. Një pritje tjetër e Traktorit. Një sulm tjetër i universitareve, gjuajtje, pritje lushnjareve, bloki Elvira Çukos, ngjecje e saj pik dhe fitore e Traktorit me rezultatin 3-2. Përsëri në stërvitje. Asma dhe shaharmët. Biografia juaj sportive është shumë e gjatë. Sa vjetë? Nga viti 78 deri në 2002-2003. Kjo ka qenë jetëgjatësia ime në sport, me një shkëputje prej 2 vjetës, të më thonë që kam lindur vajzat, edhe pjesa tjetër pasaj ka qenë vetëm aktivitet sportiv. Afër 22 vjetë. Vitet e fundit të karierës time, unë kam luajtur në ekip me 2 vajzat në formacion. Pra keni qenë 3 vetë nga një familje. Nga një familje, kemi luajtur të treja bashkë, po ka qenë knajsia shumë e madhe, dhe më thonë të luaj në atë ekip me 2 vajzat rotull, ishte një knajsi që rallë ndjehet. Kjo pas ka qenë për rekorde Guinness. Po, tashi... Në bas lindjes vajzave, unë e kam filluar sportin për herë të dytë, kam qenë mësuse në Krutje, edhe njëkohësisht bëja edhe sportin. Përsëri kam arritur në ato nivele që kam qenë, edhe aktivitetet i kam përballuar së bashku me bashkëshortin, sepse edhe rritja e fëmijëve ka qenë një ngarkesë, dhe njëherë të tregoj një episod që është për të treguar. Aktivitetet e Kupës Shqipërisë në atë kohë organizoheshin me grumbullime, edhe ne nëra për pjesë të ishim në Peshkopi, më thënë kupa zgjas afër një javë. Dhe gjatë kësaj kohë, për fatin tim të keq, njëra nga vajzat është smur, edhe merë bashkëshorti dhe e qonë për vizit. Edhe doktoresha i thotë më silë, maman i thotë, jo ti, po nuk është mamaja i thotë ky se ka shkuar në aktivitet në Peshkopi.
Po miri, thot, doktoresha, kjo do, mamaja do 3 ditë raport, thot, që të kujdeset për fëmin. Po miri, thot, kjo, do kujdesesh mamaja, tash do ta marrun, thot, raportin, të kujdese mund për vajzë. Do thënë ishte diçka e veçantë, sepse në atë ko... Gjithmonë merte raport nëna. Në atë ko, merte raport nëna dhe jo babaj. Edhe në atë ko, unë stërvitjen vajzave ja u kam bërë vetë, kam pas një ekip plus stërvitjes time, kam pas një ekip në Lushnjë, një ekip vajzash të vogla që mbaja dhe çupat e mia. Edhe kur kanë qenë afër 10 vjeçe, këto i çojan krutje dy herë në javë, vazhdonin stërvitjen krutje me ekipin. Edhe pastaj nga vitet, domethënë kur kanë qenë klas 8, këto kanë marr pjesë në ekipet kombëtare. Të dyja kanë qenë me ekipin kombëtar të para trejave, me ekipin kombëtar të trejave, kanë qenë ato ndeshje që janë zhvilluar në Durrës ku zuon vendin e tretë, dolën vend tretë në Ballkaniad. Më thënë sot janë të angazhuara me sportin. Plus mësimeve, plus shkollës që kanë, janë të angazhuara me sportin. Flas edhe një çik për historinë time, domethënë për pjesëmarrjen në këto aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare. Në vitin 83 unë jam grumbulluar me ekipin kombëtar, kemi marrë pjesë në një takim miqësor që është zhvilluar në Algjeri. Kurse mbas viteve 90 deri në 2000 kemi dalë 4 herë kampion, kemi marrë edhe 3 herë kupën e Republikës siç quhesh në atë kohë. Edhe kemi marrë pjesë në kupat e Evropës, në kupat e kampionëve. Kemi shkuar në Poloni. Atje kemi organizuar të dyja ndeshjet, sepse për arsye financiare, do më thënë, nuk mund të ktheheshim nga Polonia në Shqipëri që të organizonim këthimin, sepse mungon të paraja për të pritur ekipin Polak. Pastaj, ndeshja e dytë ishte në Bielorusi. Jemi nisur për në Bielorusi, edhe kemi përfunduar në kufit të Ukrajinës, sepse rruga ishte shumë melosme, mundimshme, andej nuk në land kalonin për një vizë tranzit të Ukrajinës, edhe kemi ndenjur 9 orë në kufi me Ukrajinën, sigur ishim në një burg, edhe nuk në linin as të kalonim andej, as këtej. Në të vit ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur në vitin 96, 97. Edhe mbas kësaj, më thënë mbas 9 orë që kemi ndenjë atje jemi kësuer mbrapsh, nuk kemi pas mundësi që të vinim në Bielorusi, dhe mbas kësaj ne jemi dënuar dhe nuk kemi marrë pjesë në asë një aktivitet ndërkomtar. Kur keni filluar sportin, qëfar reagimi kanë pasur familja juaj? Kur unë kam nisur sportin, më thënë, unë kam qenë në shkollë të mesme në atë ko, me gjitha të ishin këto paragjykimet, sepse nuk shikoheshin me sytë mirë sportistët, më thënë, kjo ekzistonte në fshat, shikoheshin me një sytë ndryshe në base, më thënë, po të mereshe me sport, kishte një mentalitet jo të mirë. Konservator. Konservator. Me gjitha të, pjesmarja, vajtja ime në sport ndodhi shumë rastësisht, edhe nga kërkesa e vetë trajnerit, po edhe nga dëshira ime, nga pasioni që kisha unë. Rastësisht pash shikoja autobusin që çonte vajzat e volejbollit, filan vënd, sa të herë ishte e vështirë të lëvizje nga një qytet në tjetrin pa ndonjë arsye. Edhe, më thënë, kjo ka qenë dëshira ime e parë që unë të nisja volejbolin. Këtë dëshirë, pastaj unë e shpreha në familjen time, me gjitha të nga familja ime nuk kanë qenë kundra, sepse baba im në atë ko ishte brigadier në kooperative dhe ishte një qik, më thënë, nuk ishte shumë këshu konservator për kohën, ka qenë dakord për ta nisur volejbolin. Edhe kështu që edhe vllai dhe motra edhe mamaja kanë qenë dakord për këtë punë, nuk kanë pasur ndonjë vështirësi në këtë mes. Ne kemi bërë një rrugë me të vërtetë të gjatë dhe vështirë, plot pasione e sakrifica për të arritur këtu ku jemi. Meritaj pari takon trajnerit dhe edukatorit ton, Lazar Lupos, i cili ka punuar e punon me durim të rallë për të na shndruar ne bëjkeshave në atlete dhe sportiste të shkata e të mprehta. Mëndjen drejtë, kur altri më resha, syrin e pishe zjarë.
qi Gon që e pambuko si kurora o për musëri Si gruri pjekur në atër Kënaqësia jonë me madhe kur zhvillosh një ndeshje voleiboli ka qenë kur në ato stola ose në ato karrike që viheshin për të ardhurit, kënaqësia ishte kur vinin përfaqësues të pushtetit, përfaqësues të komitetit ekzekutiv në atë kohë, më thënë që ose të komitetit partisë si që quheshin në atë kohë, edhe kjo jepte si duket edhe kurajo edhe ekipit, sepse niveli ekipit tonë ishte një niveli shumë të mirë, edhe ne kënaqeshim për shembull kur aty uleshin përfaqësuesit e pushtetit lokal, e megjithatë ne kemi pas ndihmën e përfaqësuesve të pushtetit lokal. Në çdo drejtim, domethënë çardo kërkese që kishim këta na kanë ndihmuar. Biles rreth viteve 83-84 kemi pasur edhe një letër përshëndetëse në atë kohë kur udhëheqësi i atëhershëm Enver Hoxha ka nisur një letër apo safat për ekipin, domethënë në atë kohë që ishte diçka e rrallë të përshëndeste udhëheqësi i partisë një ekip voleybolli fshati si që ishim ne, më thënë ishte diçka e veçantë ose diçka e rallë edhe kjo është pritur me gëzim, është komentuar në gjithë fshatin, biles ka dalë në atë gazetën lokale që ka qenë atë kohë, ka qenë një gazetë shkëndia e Lushnjës, edhe është kruetur komplet letra e dërguar nga udhëheqësi, edhe me jehon të madhe është si që lexohesh një gazetat në atë kohë në çdo ndërmarje, në çdo kooperativ, brigad, kjo letër është komentuar, është lexuar, është rilexuar edhe është pritur, më thënë, me një gëzim jashtë mase të madh. Ju trajtoheshit me pesorshin e famshëm? Me tre orëshin e punës, po. Tre orëshin e punës. Ku punonin vajzat që luanin sport? Në atë kohë një pjesë e vajzave kishte nga ato që punonin kooperativ, po... Ka pasur që punonin dhe në kooperativ? Po, ka pasur nga këto që punonin kooperativ edhe përfitonin nga kjo tre orësh i punës, po pjesa, një pjesë tjetër, për shembull ato vajza që ishin të moshës time, patën privilegjin sepse në atë kohë ishte një periudhë që edhe në shkollë të lartë nuk shkoje dot. Ose në për këto kurset që bëheshin në atë kohë për infermiere, çfarë duhesh tjetër, edhe ne ishim një grup shumë i mirë dhe të gjitha këto vajzat përfituan në këtë mes, sepse dhe sot e kësaj dite janë 3-4 që kanë përfituar nga kurset. Janë infermiere, janë mësuse, më thënë, kanë pasë gëgja. Këto kanë qenë privilegjet që kanë pasur? Po, këto kanë qenë shumë të thjeshta, po për atë kohë mbas e ishin shumë të vlefshme. Po ndërkohë ato që punuan në kooperativ, bënin punë të zakonshme në kooperativ? Ato që punonin në kooperativ, bënin punë të zakonshme, si që bënin dhe të tjerët, po përfitonin këtë tre orëshin që vinin para dite vetëm, mbas dite nuk vinin me, edhe paguheshin me tre orëshin e punës. Nga 78-a që kam nisur volejbolin, deri në 2000 kam qenë më shumë sportiste, po edhe pjesa e fundit mund të futet që unë kam qenë dhe trajnere. Në vitet para vitit 2000, kam pas një ekip voleyboli meshkujsh, bashkëshortin, sepse të dy e kemi bërë këtë punë në ekipit, edhe kemi pas një ekip mjaftë të mirë dhe për 2 vjet ata i kemi nxjerr kampion. Bas këti viti pastaj, unë jam marrë me ekipin e femrave, kam stërvitur ekipin e femrave, po them që roli i trajnerit në ekip është shumë i domosdoshëm, për arsye sepse mendimi im është që roli i trajnerit në ekip është 0-50-50. Në atë kohë, domethënë brezi im ka pas një kolektiv ose një grup vajza shumë të mira. Kemi qenë megjithmend kompakte. Domethënë këtu nuk e lë pa përmendur punën e trajnerit, sepse ai kolektivitet që ka qenë në atë kohë ka qenë nga puna e vet aty. Edhe këto vajza kanë qenë vajzat shkëlqyra si në sport edhe në jetë, janë Marie Qose, që sot ndodhet në Krutje, Fat Barda Gjermeni, që sot është infermiere në Lushnje, Elsa Quko, sot është në Itali, Elvira Quko, sot është në Divjak infermiere, Adelina Gjermeni, Katerina Gjermeni, Mimoza Alkanjari, dhe më thënë është një grup shumë i madhë që i falenderoj dhe unë për punën që ato kanë bërë. Nga mbjemrat që dëgjova, kuptova që ka qenë edhe në sistem familje sporti. Disa nga familja Gjermeni, disa nga familja Qose, apo jo? Po, kështu ka qenë atë kohë, sepse
Krutja ka qenë e bashkuar e mbledhur edhe më thënë, ka qenë puna që bëhesh në një familje e bënd edhe motrën ose shoqen që të afrohesh me atë. Zonja Vjollca, të falenderoj që ishit sonte në Histori me Zhurmues. Edhe unë falenderoj shumë, sepse më bë të mundur që të kthehem edhe një herë mbrapa në ato vite të kaluara, të kujtoj ato vite që me vështirësi, po me shumë kënaqësi, ne i kemi kaluar, i kemi përjetuar, që t'i shikoj ky brezi i ri sot ma merr mendja që nuk i beson që ne kemi kaluar aq vështirësi e peripeci. Shkoj në lume, 600 asmore.
Gjashtënit pa gjume Qelur që dy javë Këngë karamele Këngë damizane Tridhjët po këdele Ho, ho, ho Dhe në ta shëkohet Në momentet që në studio hyri personazhi që kam të ftuar sonte, publiku reagoi me refrenin e kësaj parodie, Rofsho Malo që na mlodhe. Jemi në vitin 1981, atëherë kur estrada e Fierit është në kulmin e humorit shqiptar, prandaj unë sonte kam të ftuar aktorin Arçile Lipe. Leo, mirë se erdhe, më takon që unë jam Malo, sepse unë të mlodha. Rofsho Pandi që më ftove, Rofsho Pandi na gëzove. Do kujtojmë sot vitet e arta të estradës së Fierit. Është herë dytë që vi dhe jap këtë intervist në emisionet e tuaja, njerë për 60 vjetorin e Pëllum Kullus dhe sot, kur ju më morët dhe ne lam një takim, lam një radevu, si e thonë, që për këtë emision, unë atë ditë që ne bizetoni bashkë një qini toti nga Shqipëria dhe unë nga Greqia, unë atë ditë mbusha 60 vjetë. Kishte e Pëllumi 60 vjetor, bëm atë program, edhe juve koqidoj rastësisht që ne bashkë bizetuam në 60 vjetorin të tim të lindjes. Ju falinderit shumë në emër të familjes time. Më pëlqeu ajo fjala, randevu. Ajo fjala, randevu. Shiko, tani, gjatë 14 vjetëve të Pandi, na shpëton edhe në një laf. Unë për shumë ku bizetoj me atë pronarin, se tani, e erdhëm nga Shqipëria për të punuar në Greqi. Pronarët, ati e nuk jam mërë grek. I kisha 5-6 vjetë, të tërë punimet në ndërtimi kanë marë pronarët shqiptarë. Mirë. Dhe i kam shumë të mirë, shumë të dashur, plus që më kërkojnë dhe punën, ka dhe respektin si aktor, aqë sa vite unë i kënaqa mbi 25 vjetë. Përfitojmë të përshëndesin të gjithë shqiptarët, jashtë atë dheu. Filon Shkodra, Mirdita, filon qyteti Kuqova, Berati, Vlora. Unë i falinderoj në emrin tuaj dhe të emisionit dhe në emrin tim personal që i kam dhe atje. Shumë falimderit për respektin dhe për punën që unë ataj kam kënaqur. Pa varsi se sa kanë paguar. Nuk ka rëndësi pagesa. Mirë, në ato vite një aktor nuk paguaj shumë mirë. E, badi, tani, Arçilia, si të them tani, ishte pagesa me madhe për mua ka qenë respekti që më ka dhenë spektatori, shikusit dhe teleshikusit. Nuk është puna që të marrë shparadhet e. Sot duhet erdi ekonomie të regu që duhet paratë dhe bështë diqka. Atere, ne aktorve të Fierit dhe aktorve të tjerë nuk në flisim me emrin Arçile. Unë Arçile dëgjoja vetëm shpi, kur më fliste motrat, vlaj, gruja, kur u fijova, dilja për shumëll doli Malua. O Malu njeri, o Malu. Kjo është e kënajsia, kjo është e paraja brenda, kjo është e respekti. Në qofë se artistet e Fierit u bënë të njojtu në të edhe njëshin, kjo ka arsye të mdha pandi, ka arsye të veçanta. Për shëmull në Fierë ka punuar me muzeumet, ka punuar në Eritan Cega, Pascal Milo, i madhi Pipi Mitrojorgji që dindjet e organizonte, ishte Muzafer Kërkutaj, por ishte Todor Lachua që erdi libretist, erdhen artistet me përvoj dhe shumë të talentuar, nga Fatosella deri të Roland Roshie, qarka shumë artistet talentuar. Leka Bungo, kurse Pëllumi ishte një, si të them, një për mua një Oscar në Fierë. Ta flasësh shumë për estradën e Fierit dhe Pëllumi Kullën, është pak për mendimi tim. Jep Amerika Oscar, çmime. Dikush jep libretistit, jep regjizorit, jep aktorit. Dikush ka një rol me dashuri, dikush ka një rol fjala vjen. Edhe unë mendojem, për shembull, Pëllumi Kulla sa Oscar do merrte. Unë për të them që ne si shqiptar ose si Shqipëri, 3 milion ishim, zorëm 5 kokra, dhe këto 5 kokra artistës, për shembull Vlora me kaqen e parodizve, Shkodra fillon me të madhin Tano Banushi, përfundon me Iriu Zevdeta, ishte i madhi në Durrës, ishte Fadilasa. Aleko Prodani i Korçë. Ishte një grup që, kur mblidheshim për natën e vitit 3, ne më tepër ishim shok se sa në konkurencë. Konkurencë ishim kur mblidheshim për shumë për takimet që organizonte në ato vitit e sistem. Festivali e stradave qiste. E festivali e stradave tjera. Ne ishim shok në ratë parë. Akoma nuk e kam marrë vetën nga dasma. U tundën malet kur martuam Malon.
jetoj më malon, harxhet shkojnë në lumë, 600 dasmorë. 6 nit pa gjumë, qelur që 2 javë, këngë karamele, 30 damijane, 30 kokodele, ho, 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 dhe në ta shëkore zhmano, më me borë koqër malo, si në ta së përët malo. Më malon, me tri palë saze, njëra kjan minushin, 2 tango dhe valse. Po martoj më malon, dasëm në tri sala, atje valentezja, këtu këndon hala. Ho, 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 dhe në trashe ko e shmalon, po me borë ko qor malon, si kjo dasëm së bëhet malon. Zet ka tunde, me 1000 peshqeshe, 2000 ditë pune, dhe me soli dasma, haqe nga sikreti, me shumë se kjo dëme, soli veç përmeti. Oh, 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 dhe në ta shëko e zhmalo, po të me borë ko zhormalo, si kjo dasëm të e zhmalo. Unë kam filluar rreth vitit sa u lirova nga ushtria. Ushtrin e kam bërë Tiranë 13 vjet, kam qenë djalë me humor, djalë i shkathët, djalë që edhe vajta hidraulik kaldajist. Unë nuk unisa për të bërë artist. I madhi Suf Maloku ishte shefi muzikës, dirigjendi e estradës. Më duket djalë me humor ky kaldajisti. I thash unë, si jam kaldajist kam emër. Vjen pëllumi nga Vlora, ishte në Vlorë, vjen aty se... Edhe më thot pëllumi, ke dëshirë Arqiletha të aktivizoj? Po thashu, shmarë vesh, thashu, shofë këtu me shkollë, thashu, njeri ka studiuar, thashu, njeri me diplomë, thashu, unë ishen që kësi aneksuar, se vjetë, po jërë thashu, thashu, më aktivizojnë në premjera parë që është revista, u dha 30 net resht premjera parë e pëllumit, me një sukses, roli imi parë në 71-in ishte një bakshish, një parodi, për berberat dhe me kje, me shua dhe hop, tak e lijeti, diçka atil, ajt, ato vite për shkakun që të kapim të linjën e fenomenin e bakshishit. E bravo. Sot është si quhet korrupsion. Korrupsion për shkakun. Pra roli i parë ka qenë bakshishi në vitin 71, ëh. 71, roli i parë me Zoj Papën, me Tot Lubi partnerin tim me 20 të mrekullueshëm. Krijuat një duet. Krijuam një duet. Atë më tepër e krijoi Pëllumi, i madhi Pëllum Kulla. Po. Por pandi nuk lë pa përmendur në këtë emision në kuptim që Estrada e Fierit nuk ishte një pëllumb kulla që është i madh, një Oscar për mua. Nuk ishte një luftar paje që është një artist shumë i madh për mua. Fuad Boçi, Vasil Vaso, Giulietta Kulla, Todi Lupi, e shumë aktor të tjerë që me këtë kujtes tani, me këtë edhe unë mund të lënë një parë përmendur, të më falin. Edhe të më falin, me gjithë mend. Por ne pandi kishim një spektator të mrekullueshëm. Bizetonte artisti i madh, i Durrësit, Nikolin Gjoja me Pëllumin. O Pëllumb, tu në firë shofë që nuk je vetëm ti talentuar. Ju kini një spektator të mrekullueshëm.
ju keni një spektator që mua më kuptoj detajin e fundit që mund të ketë aktori. Unë nuk ditë këmë dhe në i shfaqen, 25 vjetë me Sallën Bosh, ose me persona 100 veta. Unë din nga Saranda, në Shkodër, kanë qenë të gjitha sallat plot, në çdo qytet, dhe duhet i përshëndes të gjithë shikusit, të teleshikusit, të Fierit dhe të Shqipërisë, me respekt dhe me i falimderi shumë të madhë. Me halet, me problemet, me tëra, në kanë ndjekur me i kënejsi. Unë maj mëndë, shqitishin biletet në kone Majacit, në kone Toles, në kone Lazjas, në kone Stefës, shqitishin biletet. Sa mbaron të stadiumi u burra në teatrin e Fierit. Para me e madhe, respekt me i madhë, ishte kur ndresin zjarë. Unë arritam i 15 vjetë, ndresin zjarë të sporteli për të marrë biletet. Zjarë o zjarë, zjarë në mëngjes, kush do ikte pasaj se në apesh në orën 6, në orën 7 fillon dhe puna, ndash në azotik, ndash në rafineri, po marrë këto dy veprat më të madhe atyre dy viteve. Vinde urbani, tak, prishtin dhe biletat, siguroni dhe biletat, ndash për stadiumin, ndash dhe për... Cili ka qenë personazhi që ka lënë më shumë gjurëm tek ju? Personazhi që ka lënë më tepër shumë gjurëm të unë, pandi ishte një personazh që nuk u dha për efekt në ato vite u lidhë me Kinën, unë kisha Kinezin, që në radhën 4, në radhën 5, plasë që unë se kam të dy prindit sot, ishte babaj dhe mamaja, dhe ata në radhën 4, se në atë pozicioni që oja gjithmonë, nuk më njotin që ishte Arqilea. Me thot plaku dhe mamaja, po aji që bëri atë Kinezin, tha, kush ishte, tha, po unë ishe edhe shune, që unë jam i parë, ti më ke bërë muaj dhe unë, jo, s'ka mundë që më tha babaj më, orë, unë ishe edhe shune, dhe bëm debat. Por, prevoja dhe jeta që bashkëpunova, qysh nga 70, nga 71, dërsa unë në Lashë dhe i ka në Greqi, kam punuar me Pëllumb Kullën dhe unë duhet i kthej një respekt dhe duhet të cilësoj. Mësus i klasës parë, alfa që fillon, është Pëllumb Kulla për mua. Në falni se ata të një qeqit e kanë realizuar planin vetëm e kanat e ujtë, shtu që nuk kemi kupa qeqit të lëshime. Ordroni dhe nga një tje. E po misërët, mirë sa të gjerë. Misërët, mirë sa të gjerë. Misërët, mirë sa të gjerë. Falem dhe shumë. Falem dhe shumë. Dallëm shëndurë, Dasinika, e pas ke qarë. Qka? Ka edhe më mirë. Jo, mirë, mirë. Mirë, Vasilika. Bëf, mirë. Vasilika, ku i vendosni tërë këto garush dhe ju? Se ne në familjen tonë të them të drejtën e kemi problem. S'na i merë bufeja? Jo, e drejtë është, po ne kemi zhidur të problem. Po si? Në depon e druve, kemi spostuar drute dhe në vënd të tyre kemi vënd stiv garushet. Shumë mirë pas e shkonë, Madhja. A ti do t'i vedon? Ashtu pa e, ashtu. Bëzhoj vajzën me këtë. Ja se vajza po bën kafet. Mirë. Ku i bën i kafetën? Në tenxhere. Bëhet shumë e mirë. Vasilika ja ka marrë dorë. Në i bën në rakis. Dalë në aromatikë. Shumë mirë. Sa pako harxoni në ditë agim? Po, kështu në ditë zakonshme, harxoni në 20 pako. Po kemi një shëbë, pastaj 20-50 pako shkojnë. Po, hajtë me rëkojnë. Shumë E po gëzohërë,
Gëzuar. Gëzuar që ofshim për gëzuar. Rimi gëzuar. Rimi gëzuar. Gëzuar, rimi gëzuar që ofshim. Gëzuar. Në bëftë mirë. Në falni se ne të dy e pim të emëll. Mirto, Mirto, Mirto! Të lutem mos e shikohorën, së ndër e këtu! Jo, Maria, nuk e shikoj për atë. Unë e shikoj se kafene pi nga dalë nga dalë unë. Kështu, një orë, gjysë më shkon të asim. Në, kështu në shkon t'i dhe. Hajde, hajde, drejtë. Si kur kishte më tepër lëtë, kur e pije kafene me nga ato të voglat. Ha më nëke nga ato si topat të vegjil me bish nga mrapa. Ti thua për ato? Prisë në duhe ka, ato me bish, me lule anë. Jo, jo, Bidon! Jo, jo, Kavanos? Jo, shtja? Jo, mor, jo. E ma fmes. Kup! Jo, mas, i mas. E ma të prisë nga vjene dhe barë, ma pini kafe për një qefa të shërfisim. Qëpar të dhe sot? E premte. E premte, shtunë, e djelë, të hajë në mes dhe gjumit të një. Tre ditë nuk një. Në sëri na, për gjamë. Për gjamë! Për gjamë! Për gjamë! Personazhet dhe rolet që krijove kanë përshtypjen që të dhanë një sukses të madh në publik, madje të eci edhe u fejove, mbas malos, në mos gabojem. Drejt, unë duhet të përshëndes vajta 30 vjetë me bashkëshorten time. Vjera ime dhe motrat që vijat e në Vlorë të Kunatët e një fjallë të gruas, e merrin pa trokitur dhe pa erën unë kullunit që po vjen Arqileja. Si e merrin vesh? Po fillon të lagja, aty fillonin rovë shumë malo që naftove, malo, malo, malo. Edhe e vinde vjera me njerë atë zeshvenje kafes. Shumë bënde dhe Kunata në kapin e tretë. Një nga skeqet më të sukseshme ka qenë globalizmi, me qenë se më kujtove gjezve në kafes. Globalizmi, bo ta mas e i kështë i zgjidur gjera, nuk i kështë standarte. Po të juhet në shpinë shqiptarve të kontra bufeje njësoj, filxanët njësoj. Televizioni e Liria njësoj. Vetëm ndryshonte që fëmi, gruja dhe dhe, që ambjendi ishte njësoj. Gruja dhe fëmi ndryshonin. Ndryshonin. Ti me këpucë nga to, ti me atleta ato dursin. Si sandar dhe gjerat. Nuk ishte për shumë një shumë lojshmëri që ti të zgjidhje të ble. Ato kushte ishin, ato me gjithë. Në mos gabojmë, ka pasur dhe Vasil Vaso një material për paltot e grave. Jedi stof. Me cirka... Me këto palto po e ka të tromja dhe gatë. Por nuk ka qenë e thjesht në atë kohë që të vësh në shënjestër të humorit fenomenet të cilat deri diku cënonin edhe sistemin. Sepse globalizmi kishte të bënte me atë standartizimin që thatë ju dhe uniformitetin që kishte jetë ajonë. Rada 7 në mbushesh, me njështë të partis, me njështë të komiteti ekzekutiv, këshili artistik, unë me te bërë emocion kishe... Adhe, vetëm nga pëllum kula dhe unë kështë shumë emocione, vetëm në provën generale. Se kështë punuar rolin 2 muaj ose 20 dit me qef, për të tjene dhe stojë të atje. Do i vënë gërshërën, po ashtu ishin në to. Po, mbaj mëndë, keni pasur një material, një parodi, në cilën ju me plastikën tuaj i afroeshit shumë spektatorit. Dhe ju thanë që Leo kujdesë me këto lëvizje në sjellë shfaqe tuaj, liberalizmi e tjere tjere. Me këte plastik për që kemë përshuar nga punë. Gjithmonë, unë aja vretje vetë nga plastika. U bëqo për rapushin, unë kësha rolin e një, si më të thënë, me një qeflua gangsterit të fshatit, që ka cëmon dhe vajzat të fshatit, kështë e Dadani. Po. Se tani do të themi me emra gjera, të erdi me meti me gjithë shokje, fiqereten. Po, tani të vjene i kryeministër me aqë suksese në ato vite, dhe me aqë një farë, edhe pas faqen se e rrën dhe syzat. Edhe kur qeshte, e bëdhe këshu, nuk e këshu. Një dorë këshu, një dorë këshu, edhe unë blodhen dhe bërja to. I thoni ati Arqilesta, ati i tha që është pa flokët, i tha, që s'ka djemë fshatit të tilë.
Prapë e nga unë i thashune, prapë nga plastika ime, që të litha të muhabetin që më thatë ju për lëvizjet dhe kishim një parodi që do të bëni për takimin e stradave në Durs, atyre viteve. E fillova unë të bëjë në probë generale që nga aprovon të pushtetje i atërshëm, këshili artistike dje, edhe fillova të bëjë vetë time, plastikën time. Ati që unë dje e kësha punuar, kur më thonë mua, këtë të eqësh, këtë televizija të eqësh, këtë të eqësh, këtë të eqësh, këtë të eqësh, këtë të eqësh. Vajtë në Durrësne, a më këshu e do një të shune? Dolim në Durrësë, erdi radha ime, prezentoj s'pje, unë si që ishte stativi edhe unë statik. Statik! Kallë, si e themin e mi zëqarët. Pa, pëllumë jo përshaka Arqileja, baba ju të dori o repshana, nga ku indat e tëre, mbaroje, përshana bërën e të thamë, apo jo kaqë, a më thatë, thashun prej numi 4, levizja jo, dhe pas në Durrësi, shikoj unë Ramazan Gjallën, i madhi Ramazan Gjalla që ta kujtoj në këtë emision, shof filloj ato të tia, tak, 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 i them vetës, ju më bet vreti mua, të dollaqo dhe pëllumë kulla, bashkë me shokën të këshillit artistiki, thashuna, për plenumin e 4, ti Arqilemo na qote plenumin e 4, po kjo, thashuna, që po lëviz, thashuna, është me plenumin e 14, thashuna. Çfarë kujtoni nga turnet që zhvillonit në atë kohë? Në për qytete, por edhe në për fshatra. Po ne, ashtu si qipim shfaqen në salë, aqë me ato kushte që kiste, ashtu jebë dhe në fshatë, e krijonin vetë ambjendin pandi. Su kushte linde atere, me këpus të lustrosë në skenë, me këpus të lustrosë në fshatë. Ne kemi dhenë për fushatën e grurit, për kombajnerin, dhe për dy ato që mblidhi kalsat, për tre veta. Ne ishim 17 vetat e stratës, dhe dhamë shfaqe në mënyrë prefekte për tre veta. Ashtu ishte i program, ashtu ishte i sistem, unë di që kam punuar me shokët e mi, me shumë qef dhe me shumë regullësi. Edhe me shokët e mi, këtë lesh pa përmendur, zdo njëri, po nuk e bëri me qef, me talent, ta bësh materialin të tëndin, se bëm dhe zhumë të mikrofoni të na fali fonisti, do ta bësh me qef, po se bëri një gje me qef, je i dështuar. Mos të arrojmë talentin. Sot thonë që është vështirë të bësh humor, dhe ashtu është vështirë të bësh humor, ama të bësh humor, a në ato vit e shbër humor. Ky ishte pëllum kulla, bënde shkrimin, i talentuar, sepse bëri një trup, bëri një trup artistike, pëllumi nuk kori vetëm e stradën e fjerit, kori dhe me teatrin. Mirë, unë duhet kujtoj edhe një skeç tjetër, me qenë se programi ynë titulohet Histori me Zhurmues, skeçi telefonit, ku ju kam përshtypjen që keni rolin e teknikut. Jo, një komshi. Një komshi, një komshi. Si ka qenë etydi i televizorit? Gjithmonë, unë kam bërë gol si pasën, si në futbol, po ta lidhë që nga në sportit tani. Organizohesh me Zhifushis, vinde La Marina, Lazja, Tolja, tak e i bërë Majacit, tak shënon dhe gol. Për shumë, e zbukuron dhe Luftari, e mërë të Vasu, e zbukuron dhe Todi, ja jep të Fuati, tak, op, dilja unë. Leo që në Sulmusi? Beja goli këshumë dhe jam cilësua. Beja goli nuk, basalla. Sa thashun për shumë, dhe? Idiota. Po ti në ashtu, idiota, ta kemi mëndje dhe të antena një tani. Tani unë kërkoj një logari tjetrit për gabimi tim që si kësha bënë antenë. Ka vetëm Miza? Miza dhe Bëzh. Që atëre ke kërkuar tje që zhurmusin televizorit? Dhe në 95-ën, në një gruat. 95-ën, basaj vendosa anë ekonomike, më thashun të aprovoj edhe njërë me sanatin e kisha, në kuptimin, unë vërtet, kur ndizja dhe ngroja aktort dhe estratës fjerit, thashun mase ngro dhe grekit, thashun në kuptimin hidravlik kaldaist. Êshtë me vështirë të ngrosh grekit apo shqiptarët? Balkanas janë të dy balë, Balkanas jemi komshinjemi. Pyetja e fundit, qëfar të mungon nga ato vite? Me mungon skena, pandi. Me mungon skena. E kam, ders, nuk e di atë e bizetoj edhe me shokët, kër dalim në Omonia për një kafe, unë nuk do ripa dalë edhe një në skenë, do dhja lafin tyja në këte emision, gjithë, fjerit dhe fjeragve dhe mbarë Shqipëris, që unë s'kenë do t'a ka prapë, edhe se shpeti. Leo, të falenderoj shumë që ishit sonte në Histori me Zhurmues. Edhe unë me falenderoj.
mbështeta e mbushur plot me ma. Vem zemrën ti merite çdo dit kjo dashuri, zemrit e ti mojnë në për Shqipëri. Ja nuk apo më pret me puthje më përqen. Kohët e fundit u hap një ekspozit me modele të reja mobiljesh e orendish për popullin. Drejtori Drejtorisë së Drurit pranë Ministrisë Industrisë dhe të Minjerave Dimitër Tanati na tha. Sot, për një ditë e gjysme, prodhohen mobilje sa që prodhoheshin në vitin 1938. Për shfrytëzimin sa më të plotë të lëndës Drurit, me forcat e veta, janë ndërtuar shumë fabrika, reparte dhe linja, duke patur për bazë shfrytëzimin sa më të plotë të mbeturinave. Vetëm gjatë 5 vjeçarit të gjashtë, u prodhuan mbi 15 milion arka ambalazhi, duke kursyer mbi 100 mijë metra kub drasë. Gjithashtu, nga viti në vit, kanë ardhur duke ulur dhe normativat e konsumit të lëndës Drurit. Modelet e paraqitura në këtë ekspozit janë punuar në ndërmarrje të ndryshme të Drurit. Një vend të madh zënë mobiljet e prodhuara nga kombinati Mistomame, që është ndërmarrje më e madhe e vendit për punimin e mobiljeve e orendive të shumë llojta. Tani sapo ka filluar puna për prodhimin e modeleve të reja të mobiljeve. Në këtë ekspozit janë paraqitur 11 tipe dhoma gjumi, 15 bufe biblioteka, 6 divane krevate, 16 tavolina, 11 karrike druri dhe metalike e krevate fëmijësh. Në këto mobilje janë përdorur edhe plaka zdrukthi, fibre dhe materiale tjera jo drusore, duke argjuar sa më pak lëndë druri. Këto mobilje, sidomos bufe bibliotekat dhe disa tipe dhoma gjumi, kombinohen mirë me mjediset e ndryshme të apartamentit si pas shijeve të qytetarve.
Duke i njohur më mirë kërkeset në rritje të popullit, kolektivi ndërmarrjes prodhim veshjeve në Tiranë i ka shtuar modelet e konfeksioneve për konsumatorët. Puna studimore eksperimentuese i paraprin përgatitjes për prodhimin seri të konfeksioneve. Në prerjen e metrazheve aplikohet metoda matematike. Kjo ka bërë që në fabrikën e këmishave si në Mujor të kursen 13.000 metër linear fanellat e barabart kjo me 208.000 lek. Punojësit tregojnë kujdes që në këto veshje të spikas, cilësia e mirë, llojshmëria dhe ngjyrat e përshtatshme. Gjatë vitit kaluar specialistët dhe punojësit e kësaj ndërmarrje projektuan dhe qepën 80 modele të reja, ndërsa këtë vit po punojnë për 60 modele të reja konfeksionesh. Rezultatet e arritura i mobilizojnë punojësit e specialistët e kësaj ndërmarrje për të prodhuar veshje me modele të bukura e cilësi të mirë për konsumatorët tanë. Modelet e reja të konfeksioneve të punuara me fantazi dhe me kulturë janë pëlqyer nga konsumatorët. Në turin e parë eliminator të Kupës Europës midis skuadrave kampione, ekipi ynë Partizani zhvilloi takimin e dytë me skuadrën Austria e Vienës. Në 25 minutët e pjesës parë, skuadra jonë luajti me një nivel të lartë. Kishte pasimet shpejta, me njërshme, plot teknik, forcë e siguri. Futbolistët tanë bënin lëvizjet qarta për mes një taktike e një loje krejtë sulmuse. Minutën e 31, Balgjini i shënon, 1-0. Futbolistët tanë kërkojnë shtigje për qartë kordonin e ngjeshur të skuadrës austriake, por nuk shënuan gol tjetër. Fitoria 1-0 e ekipit Partizanit ishte e merituar. Kjo ishte një ndër ndeshjet më të mira të ekipeve tona. Në 1981 do të mbahet mend dhe si viti i kthesës në Kosovë ose i së ashtu quajturës pranverës kosovare, kam kënaqësinë të kem të ftuar zotin Bajram Kosumi, deputet, ish kryeministër, një nga protagonistët në ato vite. Mirë erdhët. Mirë gjej. Më pëlqen ta quaj vitin 1981 vitin e pranverës së Kosovës. Shumë njerëz e quajnë kështu. Por ka edhe shumë emërtime tjera, dhe edhe ky fakt të regon se vitit 81 me të vërtet është një vit i këtheses në historinë materjet Kosovës. Unë po përmendë një njëri tjetër që
ka shkruar për vitin 81 akademik Recep Çosja dhe quhen rilindja e dytë e shqiptarëve në Kosovë. Fakti se ka shumë emërtime tregon se ky është një vit që paraqet një diçka të veçantë dhe edhe unë besoj se po, është një vit i kthesës në historinë më të re të Kosovës. Historia e Kosovës, historia e fitores që ka ndodhur tash në Kosovë në vitin 2008 fillon me Hasan Prishtinën, do thot ka një jetë më të gjatë, por në vitin 81 bëhet një kthesë e skajshme. Shqiptarët e kuptojnë se shteti Jugosllav përfundimisht nuk është i tyre, se shqiptarët në shtetin Jugosllav janë element i huaj, element i padëshirueshëm dhe pozicionohen kundër shtetit Jugosllav për të krijuar shtetin e Kosovës. Në anën tjetër, qeveria jugosllave edhe ajo e heq maskën dhe pozicionohet. Ai konsideron shqiptarët element edhe formalisht të huaj, armiqësor që duhet dënuar, duhet shtypur, duhet burgosur, duhet vrarë e tjera, dhe krijohen këto pozicione politike që do të vazhdojmë pastaj për 20 vjet me radhë deri te krijimi i shtetit Kosovës. Në aspektin kombëtar, unë marr këtë kthesë, po. Por ka edhe kuptime tjera shumë të thella në aspektin edhe ideologjik, edhe politik. Unë dëshoj këtu vetëm të përkujtoj se është mbas Hungarisë, mbas viteve të Hungarisë, në kampin socialist, janë dy ngjarje të mëdha që e trondisin perandorinë socialiste. Janë lëvizja Solidarnostit në Poloni dhe është lëvizja 81-shit në Kosovë. Do thotë, lëvizja 81-shit në Kosovë e trondit me themel shtetin Jugosllav, demagogjinë e shtetit Jugosllav, ideologjinë socialiste, që jo vetëm në Jugosllavi, por në gjitha vendet ish socialiste, e trondit me themel. Dhe prandaj me të drejtë thuhet se është një vit i rëndësisë veçantë, një emnesë historike, një vit i kthesave të skajshme historike. Po cilat ishin shkaqet që çuan deri në këtë kthesë? Pandi shkaqet janë të thella, ka qenë një pakënaqësi e madhe sociale e popullatës në Kosovë, sidomos tek klasa e re e inteligjencës, e cila nuk e akceptonte dot autonominë, zgjidhjen politike që kishin shqiptarët në Kosovë. Do thot, de facto ishte e pamjaftueshme. Sistemi politik, sistemi kushtetues, sistemi ekonomik, sistemi social, të gjitha këto ishin të pamjaftueshme për shqiptarët. Po deri në vitin 81, cili ka qenë pak a shumë statusi i Kosovës? De facto, shqiptarët nuk kanë pas kur fare roli në Jugosllavi. E patën apo se patën autonominë që e kanë pasur? Nuk kanë pas kur fare roli, lidhja komuniste e Jugosllavisë, është sjellë me Kosovën si me një shkop magjik. Kur ka dasht, ja ka dhe një kushtetut, kur ka dasht, ja ka suprimu kushtetutën. Autonomia Kosovës ka qenë e paqëndrushme, e pavërtet, ka qenë falso, sepse edhe realiteti dëshmoj se kur ka dasht Beogradi, në vitin 81, e ka suprimu. Nuk ka pyt kuvendin e Kosovës, nuk ka pyt qeverin e Kosovës, nuk ka pyt klasën politike, ka qenë thjesht një cent, ose një monedhë, një monedhë përkusurike. Bakshish. Po gjendja ekonomike në atë vit, si ka qënë? Kur flasim për gjendjen ekonomike në Kosovë dhe Jugosllavi, për ato vite duhet bërë një dalim të qartë. Ekonomia në Jugosllavi ka qenë relativisht mirë zhvilluar. Ka pas disa pjesë të Jugosllavi, si që është Slovenia, Kroacia, që kanë qenë shumë afër vendeve evropiane. Por edhe Serbia arriti, do të të Serbia e shfrëzoi për interes vetë Jugosllavinë dhe arriti të bëjë zhvillimin ekonomik. Por kur flitet për Kosovën, kur flitet për Maqedoninë, do të flitet krejt ndryshe. Kosova ka qenë pjesa më e varfër e Jugosllavisë dhe pjesa më e varfër e Evropës post-epop, edhe edhe në mesin e vendeve të varfa në botë ka hyrë Kosova. Ekonomia e Kosovës ka mund tjetë, do të thotë, është mbajt me disa fabrika që mund tjenë krejt numruara në gishtat e duarve të mija. Do të ka qenë një ekonomi për sëri që ka shkuar më tepër në favor të qytetarve sërbë, kanë qenë më tepër të punësuar do të sërbë në vendet e mirat punës, në administratë, në vendet të udhëhese, shqiptarët kanë qenë, të ne thuhet paka shumë një fjalë argatë. Do të tëtë njerës që punojnë me mëditje. Vetëm në vitet 70 e këndej, deri në vitet 80, ka pas një ndrim të peshores në këtë drejtim. Shqiptarët kanë filluat zënë pozita udhëhese,
të mos jenë vetëm argat krahu, por të zënë pozita udhëhese. Por ka qenë një gjendje pak a shumë e rëndë. Ka pasur krizë tek ju në ato vite, sepse po flasim për fundin e viteve 70, kur në Shqipëri ka pasur një krizë të madhe ekonomike, është viti i dyqaneve të zbrazura, nuk gjeje asgjë në treg në për dyqane. Unë nuk di sakt në Shqipëri, por e di do të ma vonë, do të se ka pas krizë, do të thotë. Por edhe në Kosovë ka qenë ajo krizë, është azëm vitet 78, ka qenë shumë e popularizuar fjala ke humbër si qumshti. Ke humbër si qumshti? Po, ke humbër si qumshti, do të ka humbër qumshti, s'ka pas qumsht, nuk ka pas detergent, nuk ka pas atë. Do të ka qenë kjo krizë që ka godit gjithë blokun socialist, nuk ka qenë do të vetëm në Kosovë, ka qenë pjesë të varë frat blokut socialist. Të vim konkretisht tek protestat. Si filluan ato? Protestat... Ju keni qenë prezent në çdo hap të tyre. Besoj që nga Zanafila deri në ato momentin që ato u shkallëzuan. Faktikisht, ato xizat e para të protestave janë bërë një vjet më herët. Do të thotë në vitin 80 ka pas organizime të studentëve për të protestuar për çështje të ndryshme kryesisht sociale, jo politike. Dhe kushdo që e ka përcjell atë zhvillim ka mund ta parandjej se aty do të ketë një shpërthim në aspektin social. Në aspektin politik, ka qenë një akumulim i madh, i paknaqësive, do thotë, dhe kushdo që e ka përcjellë aspektin politik të zhvillimit në Kosovë, ka mund të parandjej, paragjykoj se aty do të ketë një shpërthim. Kështu që deklaratat e mëvonshme që kanë bërë qoftë Partia Punës në Shqipëri ose Lidhja Komuniste në Jugosllavisë, se kanë ardhur papritura, unë dyshoj se do të thotë, ose s'kan qenë fare me realitetin ato parti, ose s'kan dashur ta pranojnë se për njëshe kanë mund ta ndjejnë. Do të thotë, qysh në vitet 79-80 ka pas organizime spontane, 200-500 student që kanë protestuar për diçka. Dhe kjo ka qenë jo e zakonshme për vendet socialiste. Lëvizja në 81-shën ka filluar, si shumë lëvizje tjera politike në botë, ka filluar si lëvizje sociale. Do studentë kanë kërkue kushte më të mira të jetesës, kualitet më të mirë të jetesës, liri më të madhe në demonstratën e partë të 11 marsit. Por me njëherë, në demonstratën e dytë të 26 marsit, cilën unë jam njëri për organizatorëve kryesorë, kërkesat kanë marë karakter politik. Me njëherë ka dalë kërkesa për Republikën e Kosovës. Si funksiononin grupet ilegale? Kjo është një histori e veçantë për cilën nuk është shkruar shumë dhe nuk... Pikrisht edhe unë duhet jam kurios. Po, antartë atyre grupeve endë nuk kanë folë shumë, por është një histori shumë interesante. Janë kryesisht grupet intelektualve të rinjë, student të rinjë, gazetar të rinjë, profesor të rinjë, që do të thotë nuk mjaftoshin vetëm me pasin e disa koncepteve politike për Kosovën ose për lirinë e shqiptarëve tjera, por dëshronin dhe ndërmirnin veprime konkrete. Ato do të thotë grupe, paramendojnë tash në vitin, tazëm vitin 1978, paramendojnë në Shqipëri, sepse në Shqipëri ka qenë sistemi socialist, diktatur e egrë, do të thotë njerës që kanë formu grupe ilegale që qësh kanë mund balafaqon me pushtetin? Pikrisht. Absolutisht, do të thotë, se cili prej atyri njerëzve ka ditë do të momentin kur zbulot grupi, ajë do tjetë pjesën matë malë tjetës do të qojë në burg. Gjitha ato veprimi janë bërë në fshesit pëllot. Kanë mund të akohën për shtëpit ndryshme të antarve të grupit, kanë mund të akohën dikun malë, largë syve të opinionit, sepse do të të shërbimi, sigurimit, Jugoslav ka qenë edhe sot shmohet si një për shërbimeve ma tafta në vendet socialiste, do të të dhe ka qenë shumë informuar. Dhe kjo është arsye pse jenë të raltat grupet ilegale që kanë mund të bëjnë 5 vjetë veprimtari, do të të 2 vjetë, 3 vjetë, dhe kjo është ka qenë që është e një orë. A mund të pretendojt që kanë qenë pak sa të majta komuniste? Po, kanë qenë të majta në pjesën ma të madhe kanë pas, ose spakut një fasad, kanë pas një fasad të majtë. Dhe kjo është një prej temave që është diskutu edhe është ngritë në Kosovë edhe ma vonë, është ngritë edhe prej komunizët, do të është sulmu e lëvizja komtare në Kosovë, sepse është e majtë pikrisht prej njerëze që kanë shërbime devëtshmëri në partinë komuniste një Jugoslave. Por shiko, nuk është ashtu do të. Inteligencia e reje Kosovës e vitit 81 është inteligenci progresive, është humaniste.
të gjithë këtë fryme e saj, edhe politike, edhe filozofike, është humaniste. Ata njerëz nuk kanë luftuar për ideologji, por kanë luftuar për lirinë e Kosovës, për lirinë e edhe të shqiptarëve në Maqedoni, jo vetëm të Kosovës, por edhe për shqiptarët të Maqedonisë. Kanë luftuar për idealin e lirisë. Kjo është një përgjegjësi. Një përgjegjësi tjetër është pak më pragmatike. Do thotë lëvizja kombëtare në Kosovë e llogariste për krahjen nga shteti shqiptar. Nuk do të mund zhvillohej një lëvizje qlirimtare në Kosovë pa e pas spari për krahin e shtetit shqiptar. Shteti shqiptar ishte shtet komunist, ishte ekstremisht shtet komunist, dhe ishte shumë jo tolerant ndaj çfarëdo ideje tjetër. Dhe do të ishte e pamundur të bësh një lëvizje të suksesshme kombëtare me ide, do të thotë, jo antimajtiste ose jo majtiste, sepse do të kundërshtoheshe që në start prej vetë shtetit shqiptar, qysh edhe ka ndodhur de facto. Do thot, jo njëherë Enver Hoxha, do thot, ka thënë është shpreh para vitit 81 kundër Republikës të Kosovës. Për shkak, siç e argumenton ai, se krijimi i një shteti dytë shqiptar mund t'i shërbej qarqeve reakcionare, ndërkombëtare, si bazë për të lansue klasat e dështuara politike në Shqipëri prej Kosovës kundër Shqipërisë, e tjera tjera. Do thot, është dashtë lëvizja kombëtare, detyrimisht është dashtë të ketë një fasad majtiste. Për fat keq nuk kemi shumë imazhe dhe filmime të atyre viteve, të vitit 1981 për të cilin po flasim, por do të na ndihmonte një panoramë që mund të bëni ju se çfarë ndodhi konkretisht në pranverë. Siç e thash më herët, pandi do të kishte në fillimisht lëvizje do të kishte një karakter social. Në demonstratën e parë masive, po flas për demonstratën ku kanë marrë pjesë do thotë disa mijëra student, me 11 mars ka filluar në qendrën e studentëve, aty ku kishte një koncentrim më të madh të atyre njerëzve që donin të ndronin atë kornizën politike të Kosovës. Aty ka filluar dhe do thotë e ka përfshirë qendrën e Prishtinës, do thotë. Në demonstratën e parë njerëz qytetarë të zakonshëm kanë bërë indiferent, do të vetëm kanë shikuar, do thotë. Ishte diçka që as ata vetë nuk mund ta pra ishin të gjithë student. Po, 99% mund të jenë do thotë student, po. Por në demonstratën e dytë me 26 mars, kjo ka qenë veç e organizuar shumë mirë, do thotë. Do thotë me 26 mars ka pas një grup të studentëve, 7 vetë kemi qenë, cilë jemi ullë, kemi diskutu, kemi marë vendime, kemi bërë kërkesat e demonstratës, kemi shkru ato banderolat, por me 26 mars ndodhë, do thotë, ajo mrekullia e parë, një pjesë e poplit i bashkohet studentëve, kryesisht janë, kanë qenë punëtorë, njerës që kanë punu në për ndërmarje, ndërtimore e tjera. Ne kemi ftu poplin, do thotë, ne kemi ftu gjatë tërkohës poplin që të vitë, angazhot, luftoj për lirin e ti, sepse liria nuk do të vinte prej qelit, liria do të fitohet, po. Po ndimën e intelektualve të njohur në atë kohë e kërkuat? Po, profesorve tanë, do thotë. Ashtë një problem më vete kë, krejt ka pas, do thotë, disa raste shumë të vogla kur profesorët kanë dalë, do thotë, përkrah neve, përkrah studentëve tyre, dhe sot me respekt kujtoj, dy prej tyre, asë njëris janë gjallë, Ukshin Hoti, filozofi njohur, është i pari që ka shkruar pastaj për 81-shin, dhe do thotë, jotën që ka shkruar, por ka vënd disa prej parimeve që, do thotë, asot nuk mund të diskutosh, do thotë. A i thotë, tekstualisht, do thotë, pa 81-shin nuk mund të kuptohet demokracia e viteve 90 dhe ajo e më vonshme. Por pjesa me e madhe profesorve, ani pse ata kishin simpati për neve, ani pse ata shpirtrisht ishin me neve, do të dhe kjo ishte ndihmes për neve. Ne e dinim se profesorët janë me neve. Por formalisht, botrisht, ata nuk uzonin. Kanë qenë të tërhequr. Po shteti komunist, inteligencën, klasën e inteligencës e ka përpunua, do të e ka mbajtë afër vetës, qoftë me dhunë, qoftë me njëra tjera. Në vitin 81, pushteti Jugoslav ma nuk kishtë mshirë ndaj Kosovës. Pushteti Jugoslav doli kunder gjithë shkaje që është shqiptare. Dhe atër inteligencija Kosovës e pa vetën të mshtetën për muri, ose dojtë kapitulante, ose dojtë qërën qëndrante, të përbaloj me atë sfidë. Dhe zgjodhi rrugën e ndershme, rrugën e vetme, rrugën e përbalimit. Do të ka pas
mbas vitit 81 deri në vitet 90 ka pas një polemik të pashtershme, të pandalur midis intelektualëve të Kosovës dhe intelektualëve të Serbisë. I rikthehemi protestave. Në 26 mars më that që ndodhi demonstrata e organizuar, protesta e organizuar. Si vijoi më pas? Ajo protest ka qenë fillimisht ka qenë e organizuar, ka qenë shumë e madhe dhe ka qenë e pastër politike. Ai demonstrat është shu, me dhunë shu, do thot është hera par, kur Beogradi dërgon pe, do thot pe pyt vullnetin e institucioneve të Kosovës, dërgon një sit elitare të policisë dhe e cila një, ato njësi do thot hynë, do thot e përdorin dhunën në matë vrashtë kundër studentve. Dhe kjo dhunë e përdorur kundër studentve e nëzit popullin shqiptar në Kosovë që do thot të pozicionohet shumë shpejt kundër Jugoslavisë. Sepse janë studenta ata që në fakt dhe janë bit. E ndrun Kosovën, do të edhe para 68-s, edhe në 68-ën, edhe në 81-shin. Do thot gjithçka që ishte mbri në Kosovë, ishte pak a shumë falë sakrificës të intelektualve të rinë, studentëve. Me 1 prill, do thot janë kejt një javë në bas 26 marsit, Prishtina është mbush, do thot Prishtina ka pas jo ma disa mira, po ka pas disa dhjetra mira, qytetarë, shqiptarë që kanë protestue, do thot, edhe për balë dhunës shumë të madhe, sepse me një prill, shpallët gjendja jashtë zakonshme. Ushtria e merë situatën në dorë, edhe mas pytë për politika, së për kërgjë do të. Edhe ka pas dhunë, ka pas vrasje, ka pas ata që dijen, edhe sot janë dikun 13 vetë, janë të vrarë, po. Por, saksisht, nuk dijet kur, sa janë të plagosur, sa janë të arrestuar, sa dënuar, sa ma gjatë ose ma shkurt. Por një shifër që ka dalë, ma vonë do të thot është alarmante, do të thot jo për një vetë, por për disa vjetë, për 7-8 vjetë, 500.000 shqiptarët Kosovës kanë kaluë në për dyrë të shërbimit të sigurimit, do të thot. Të dhe njëshin është, do të thot, hera e parë ku dalin disa dhjetra mijë shqiptarë protestojnë, balafaqohen me policinë, me ushtrinë, me gjithçka që është Jugoslave, dhe nuk dorëzojnë, nuk kthehen mbrapa, ka vrasje, por nuk kthehen mbrapa. Dhe pastaj vjen çdo vit, vjen duke u rrit kjo, nuk vjen duke rënë, dhe kjo është edhe një tjetër karakteristikë e vitit 81. Do thot me vitin 81, lëvizja kombëtare në Kosovë predimensionohet, merr një përmas të re. Prej 81-shit e deri te UÇK-ja është një vi në ngritje. Do të edhe ushtrinë qendrore të Kosovës e kanë krijuar kryesisht njerëzit e 81-shit. A u menduar në vitin 81 që mund të vinte puna deri në një përballje të armatosur? Apo si ishin kushtet në Kosovë që mund të ndodhte kjo? Është menduar, do thotë nuk mund të them se do të ne kemi qenë të përgatitur, do thotë por rruga e qirimit Kosovës ka mund tjetë pak më e butë që shpresonim ne atëherë, prandaj dolëm e kërkesën për Republikën e Kosovës. Ne shpresonim që ndoshta kërkesa për Republikën mund të bëtë edhe pa luftë, do të thotë, mund të fitohet kjo, por jo ma shumë, do të thotë, po. Dësa qëllime tona ishin ma të mlaja saja, do të thotë, po. Por që të vitë një lirije pilot e Kosovës, do të thotë, atëherë nuk kemë bërë plane për luftën, si kemi bërë ato, por do të e kemi ditë që herë do kur ajo ditë do tjetë, ajo ditë do të vijë. Në atë kohë është spekuluar dhe në media, sepse diskutoi që ndoshta këto protesta frymëzoheshin dhe nga shërbimet e fsheta, apo jo? Absolutisht nuk është ashtu si që është spekulue. Politika zyrtare Jugoslavia akuzon të shërbimin shqiptar dhe shërbimin amerikanë si e në amerikane, po. Politika zyrtare Shqipëris disa ditë dyshon të mos i ka bërë shërbimi Jugoslavë. Disa politikanë që humbën pozicionet në Kosovë në atë kohë, thoshin se këto i ka bërë shërbimi rusë ose Jugoslavë e tjera, po KGB-ja e tjera. Do thotë, këto janë spekulime të njerëzve që kanë pas interesa, ose kanë humë pozicione, ose është dashtë të marrin, të pozicionohen, ndaj asaj që kanë ndodhë, dhe s'kanë dashtë të pranojnë realitetin. E vërteta është, do thotë, ndryshe. Një popull nuk e përballonte ma pozicionin robërus në cilin jetonte, dhe donte të ketë lirinë e vetë, dhe u gjetë një formulë për mes një lëvizje aktive, por jo luftarake, por një lëvizje paqësore mund thush, por aktive, për mes protestave, për mes mitingjeve të ndryshme, për mes aktivizimit njerëzve, që të fitohet opinioni i brendshëm dhe botëror për Republikën e Kosovës. Dhe rrjedha e mavonshme historike ka tregu që kjo ka qenë një fat që ka ndohë në Kosovë,
ka qenë një fat sepse klasa zyrtare politike e Kosovës, duke qenë një klasë e krijuar me direktivat të Beogradit, nuk do të mund të përballonte historinë në cilën hyri Jugoslavia në vitin 1990. A shihni tek qeveria shqiptare një mbështetëse në kërkesat tuaja? Absolutisht po. Absolutisht po. Ne do thotë, ne ke mund kemi edhe iluzione, do thotë, her pas here, sepse ne kemi shpresue jo vetëm Shqipëria, por edhe vendet evropiane si Gjermania, do të Anglia, do të na përkrahin. Edhe pse atëherë nuk kem pas shenja. Për herë të parë ndodh historinë e Kosovës që mediat evropiane dhe amerikane të marrin një pozicionim pozitiv për Kosovën. Qeveritë evropiane dhe qeveria amerikane nuk pozicionohet, por mediat marrin një qëndrim pro lëvizjes për Republikën Kosovë. Dhe kjo është një satisfakcion shumë i madh për neve. Naturisht, edhe parësisht, ne mendonim dhe kemi shpresu që të presim ndihmën edhe të Shqipërisë. Keni tentuar që të krijoni lidhje? Ka pas grupe që kanë bërë lidhje, ka përvojat ndryshme, ka përvojat këqija. Ka përvojat këqija? Po, ka dhe përvojat këqija. Janë disa grupe që nuk kanë përvojat mira, ka dhe përvojat mira, do të varësisht si janë bërë ato. Por në përgjësi, nga tash mund të gjikoj edhe nga informacionet e sotme, do të thotë, sepse tash janë hapë disa arkiva edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Qeveria Shqipëris dhe Partia Punës nuk ka pas, në disa periuda, nuk ka pas një qëndrim të qartë. Edhe për 81-shin nuk ka pas një qëndrim të qartë fillimisht. E ma vonë pastaj është pozicionu dhe ka përkra lëvizjen kombëtare dhe ka bërë shumë mirë që ka përkra dhe kjo pastaj ka ndiku pozitivisht edhe tek populata tjetër në Kosovë, por fillimisht edhe ka pas disa dilema dhe edhe qeveria Shqipërisë. Kjo lëvizje ka pasur disa emërtesa. Ju vetë, si do ta emërtonit? Unë personalisht para pëlqej, dhe thote, edhe emërtimin, rilindje, dytë kombëtare, edhe pse është, dhe thote, është një lloj reminiscence, por është një emërtim që më zonë... Do është pak sa poetike dhe letrare, me qënë se tinglon edhe në gojën e profesor Qosës. Po, unë para pëlqej të themi është një vit i kthesës vendimtare në Kosovë, është një vit i kthesës historike në shumë fusha, disa për atyre përmenda edhe në filim të bisedes tonë, është vit kur paka shumë vullosit liria Kosovës, jo përfundimisht, por do thot mund të shosh vullin se Kosova do të fitoj lirin e vetë, është vit kur bin iluzionet e shqiptarve se mund të prosperoj kombi shqiptarë në Jugoslavi, është vit kur bin iluzionet e superfuqive, vendeve evropiane se Jugoslavia i ka zhjith problemet dhe mund të mbjetoj shteti Federata Jugoslave, gjitha këto shprishen. Është e vërteta se ne fituam të fundit, fituam shtetin tonë, gjitha kombit Jugoslave fituan shtetet e tyre maheret, por jo rallë herë ndodhë, ai që e nisi pari, nuk fiton i pari. Kjo ka ndodhë me neve, ne kemi fillu të partë, por fituam të fundit, por kemi fituar. Me qënë se folëm për burgun tuaj, disa detaje se si ka qenë burgu që keni bërë? Ata që është pjesa, ndoshta jë shumë e dëshërushme se ishte është në fund, në basi folim për fitoren, por kështu. Burgu është burg gjithkund. Sidomos në vendet diktatoriale, burgu është një shablon. Unë kam bajt 10 vjetë burg, prej tyre kam bajt 1 vjetë në Kosovë, periuda hetimeve, dënimit e tjera në Kosovë. 9 vjetë kam bajt në përbugjet ndryshme në për Sërbi. Dhe së mund t'ja fali askujt këte. Së mund t'ja fali Sërbis këte, që kam bajt me mira njerëz ka 10 vjetë në burg. Por është satisfakcioni ju nështë se ne kemi fitu. Do thotë jem shumë krenar që kemi arrit ta fitojmë lirin tonë, ta mundim kundërshtarin tonë, edhe pse në vetë vetës më knaq mundja kundërshtarit, po më knaq ajë që ne kemi fitu. Unë, kur kam pas 21 vjetë, do thotë në 81-shin, më kanë marë policia Serbis, njësit elitare dhe më kanë qunë Beograd. Më kanë majtë 4 vjetë në burg, do thotë, sparin Beograd. Dhe unë kam arrit në vitin 1999 t'i shë ata policë duke ikë për Kosovës.
dhe unë ju falenderoj shumë që ishit sonte në programin tonë. Falenderoj shumë. Unë do të thosha pra edhe dy gjëra, me qenë se më dhatë mundësin të thënë këte, sigurisht. Me qef do të bëj këte, është, ju falenderoj spari, është mirë, është satisfakcion edhe për mua që të flitet sa ma shumë për çka ka ndodhur në historinë tonë dhe sidomos për ato pikat referenciale, sepse çdo histori ka disa pika referenciale, çfarë është 81-shi, që të kuptohet ajo botë që e vurin lëvizje, jo vetëm popullin shqiptar, por edhe si përshit edhe ma vonë edhe pjesën matë madhe të botës, vetëm kujtone do thotë internacionalizimin e Kosovës gjatë sulmeve ajrore të natës në caqet sërbe, dhe dyta, unë të kam sjell diçka. Unë të kam sjell një simbol. Unë të falenderoj, sepse... Edhe më thëmë se kështë... Unë e di se mund të keni kështë shenjë i stema e shtetit Kosovës, por unë me dëshirë të adhuroj juve. Eftuar speciale sonde ishte Irma Libova që solli muzikën e vitit 1981. Dhe si gjithmonë, lexojmë mesazhet tuaja se si u mbahet mend ajo kohë. Është mesazhi një teleshikuesi në Torino i cili kujton lojrat e atyre viteve. Ishte koha kur prisnim kallama e bënim balona. Ishte koha kur topi i futbollit ishte me kamardare, pipth dhe me lokma. Ishte koha kur luaj komand, ngriva shkriva, me kanoqe, eraqe eraqe, kikiko. Ishte koha kur argëtoheshim duke u varur pas skodave ose zisave që kalonin te lagja. Tu ndajemi të nderuar miq edhe për sonte, miru pafshim javën e ardhshme. Rritesh për mbi mal, e për mbi gunja, vajz të turburon, o me bozhu. Kjo vale si legjen, po dalë gëzë.
tim bandez lëndrajon dhe flagëron. Po qeni në marë, po qeni në fush, po gjurë si zemra jon i qen. Për ty o trim, o vaj si yr, e mlevi po shur për ju. Po qeni në marë, po qeni në fush, po gjurë si zemra jon i qen.